Atëherë po fillojmë, Të nderuar kryetar, të nderuar delegatë të asamblesë, të nderuar përfaqësues të LMT-s, përfaqësues të OSB-s, mediave, së të pranishmit. Po fillojmë mbledhjen e shtatë të rregullt për vitin 2018 të Kuvendit të Komunës së Suharekës me këtë të ditës. Në 1, miratimi i procedurës nga mbledhja e kaluar. Në 2, shqyrtimi për vendimit për saktimin e lokacionit për vendosjen e transformacioneve dhe dhënia në shfrytëzim afatgjat të pronës së palushme të komunës. Në 3, shqyrtimi për vendimit për miratimin e kunisë afatmesave buxhetore për komunën e Suharekës për vitin 2019-2021. Në 4, shqyrtimi për vendimit shqyrtimi për rregullorës për rregullat e punës në institucionet shkollore për stafin udhëheqës, mësimdhënës, nxënës dhe stafin mbështetës. Se në 5, pyetje dhe përgjigje. Kush o për këtë ditës? Ngjia sa janë kompleta di? 30. 30. Unanimisht të miratu. Unanimisht të miratu. Unanimisht të miratu në skonsin. Kemi kundër? Jo, abstenime jo. Me 30 vota për, kundër asnjë dhe abstenime të miratohet rendi ditës. 29. Por Si ka shkruar edhe? Jo, 29 shujtë. Me votë të Fillojmë me pikën e parë të renditjes po. Miratimi i procedurës verbale nga mbledhja e kaluar. Mos kemi nevojë të diçka në procedurë verbal? Në qoftë se nuk kemi, atëherë faleminderit, atëherë e hedhim në votim. Kush është për këtë procedurë verbal? Unanimisht, veç kaq. 29. Jo, unanimisht. Kemi kundër jo, edhe miratohet procedurë verbali në së kaluar. Fillojmë me pikën e 2 të rendit ditës, shqyrtimi për vendimin për caktimin e lokacionit për vendosjen e transformacioneve dhe dhënien në shfrytëzim afatgjat të punës së palushme të komunës. Në detyrim për shërbimin procedurore juridike dhe katastër është paraqitur një kërkesë nga kompania KEC me numër të protokollit 19463 20 351 datës 27/4/2018, ku kërkohet që të lejohet vendosja e transformacionit në parcelën kadastrale numër P 3320-0, zona kadastrale e cila është në pronë shoqërore Kuvendi Komunal. Në vendin e quajtur Brinja Breg, kërkesa është për 9 metra katror. Andaj detyria për shërbimin procedurore juridike dhe katastër, pas përfundimit të procedurave ligjore, kërkon nga Kuvendi Komunal iniciimin e procedurave për dhënien në shfrytëzim të parcelës për vendosjen e transformacionit të KEC-it. E ofum
debatin për këtë pikë. Flori Vityshi. Faleminderit kryesues, përshëndetje për të gjithë të pranishit, përshëndetje edhe për ju kryetar. Në si grup Asamblesë Komunës son, jemi pro këtij projekt vendimi. Pse jemi pro këtij projekt vendimi është se fitojnë banorët e asaj anës, kanë një furnizim më të mirë të rrymës elektrike, pra do të kenë ndryshim çdo kohë, do të kenë përdorim aparatura ambesnis çdo sezon, pra do të largohen atyve banorëve që kanë pas aparaturë për përforcues rrymës elektrike. Mirë po kishna jam pak e dyshim, është e mjaftueshëm vetëm një trafo. Mos ka kërkesa edhe për ndonjë traf tjetër. Nëse ka kërkesa, shumë mirë kish me qenë një herë t'i aprovojmë, mos të përdorni edhe një herë një projekt vendim të tillë për ta. Se e di, ani ka qenë rrymë edhe është mjaft e Faleminderit asamblejiste. Domethënë kjo është programi i Kekut që ka parapo vitin e kaluar për këtë vit. Këtë vit është të paraporën në Nishor, është të paraporën në Sulucian, është të paraporën për Mbudakov. Kem bë kërkesa për vitin e ardhshëm, por nuk kam pyetje vetëm Nishori, ka edhe shumë fshatra, kështu që po fillojmë se të kohë që kemi mundësi të kryjmë këto 3 e mësoj vitin e ardhshëm çka kemi mundësi me bë. Po ju dini, vini prej atij territori dhe këta kanë pasur shumë të nevojshme, domethënë për një pas luftës mos folëm shot, po me rëndësi është vënu, po më rëndësi është ta besoj që këtë vit kryhet, po edhe një herë po them në mënyrë publike, ish problem me Kekun. Para mendoni, është kryer një shtyll, ka pas më ek të ura, rrafsh 2 javë, është kryer infrastruktura nëntoksore, janë vendos gypat, është hap kanali, është kryer. Para mendoni 3 javë duhet me prit me heken tensionin e lartë të tensionit urt. Njëjtin problem kemi pas edhe të rruga në Shirok ku janë kryer gjitha punimet, po sa i përket infrastrukturës nëntoksore, mirë po besoj që kemi pas probleme edhe atje derisa ti largojnë domthonë shtyllat edhe telat ajror që janë mishtinë nëntoksor. Po jem të bëj presion çdo ditë, jem kontakte të vazhdueshme, thirrë për Izraelin, thirrë Suharekën, thirrë Prishtinën, po nuk kish si përpara, domthonë fjalën kryesore atë që kish Prishtina. Folish me Izraelin dhe me Suharekë sa dush, po pa vendos ata me ardh me bon situacionin, me çu çfarë materiali duhet, sa metra duhet, me prum materialin mas me kry punë. Po së qoftë, besoj që të 5 projekte që kanë më kry. Faleminderit. Faleminderit kryetar. Fjala është për Leonard Shalën. Faleminderit kryesues, përshëndetje për kryetarin, drejtorët e drejtorive, media të nderuara, kolega asamblesë. Sa i përket kësaj çështje na kemi diskutuar shumë herë në asamble, mirë po mendoj kryetarët që është momenti që ju me kërkuar nga kompania Kec me pas parasysh me hartu një plan të përbashkët që i bie nëse ne japim për në shfrytëzim për kompaninë pas një interes, atëherë në atë plan të paktën të parashihen disa investime. Përveç asaj që ata thirrën që investimet shkojnë në furnizim të mirë me energji, se tek e fundit ata kanë edhe obligim dhe interesi tyre është, duhet me pas investime për shembull të karakterit investime në ndërçim publik. Investimi i Kecit në rrjet është interesi i kompanisë private dhe ka për qëllim shërbimet për konsumatorët e vet. Ndërsa investimet sipas kërkesës së komunës pastaj janë investime që bën për komunitetin dhe si shpërblim për mundësinë që komuna pa kosto financiare po ja jep në shfrytëzim punën komunale. Pra kryetar më insistu në një plan të përbashkët me Kecin, në mënyrë që edhe na të përfitojmë diçka. Ndoshta këtë simbolike, mirë po të paktën në ndërçim publik pse mos ketë investime falas. E di që bashkimi si bën mirë, po s'kemi çfarë bë. Faleminderit. Faleminderit Leonard, fjalën e ka bashkim Ndreca. Faleminderit kryesues, përshëndetje për gjithë. Me emër të grupit të asamblezëve të LDK-s e përkrahim këtë e miratojmë. Edhe na vjen mirë që kjo lagja Kadria në Nishor ka pas probleme edhe më herët, edhe është mirë që është bë kjo.
Unë kam një kërkesë për drejtorinë e urbanizmit. Kur pju vinë kërkesat për leje ndërtimore prej Kecit, a ju vinë me specifikacion se shka ko më vendos? Do të thëtë këtë rast. A ko më vendos trof shtyll tu apo trof blind? Me dit. Edhe nëse na e ndojnë apo cjellën, mos ko me pas në herë që aty në e rrugë, që më na pengu mos 20 vjetë, si që kena rastet. Më dhënë që tu mi pas parasysh drejtoria urbanizmit. Kaq. Faleminderit bashkim. E jo një është që të ndojmë parcela, kurse tjetra është që vendosim për çfarë trofe apo çfarë dimensioni trofës së mësit. Unë jam i bindur që drejtoria e katastrës që ka specifikuar. Fjallën, po që mirë ka se është të kemi një problem shumë të madh në Suharekë. Objekti ku ndërtu përballë dëvivës së Ballkanit, domethënë vazhdon një pëlqim më herët, çdo pëlqimi ata kanë ndryshuar dhe ne nuk e kemi plan me ndryshuar. Ju dini se është problem të objekt, nuk është bërë pranimi teknik. Ka kërkesat qytetarëve dhe ka mundësi me dalë ditë protesta për arsye se shumë qytetarë kanë hinë për banesa. Mirë po nëse ke marrë obligim se s'është pranuar objekti derisa nuk është bërë pranimi teknik për komunës dhe nuk morën përgjegjësi, janë mbyllën lyftat aty edhe ka probleme. Unë kam thënë bani kërkesa zyrtare, drejtoi na çka ke mundësi ke me bë, po në fundit na nuk mujmë me thy rregullat dhe rregulloret që janë fuqi. Mos e tash jap shpjegimin. Është problem që kem me traf poshtë. Domethënë, ashtu që çdo pëlqimi më herë që ashtu kemi vazhdu, nuk mund të ndryshojmë pëlqimin, për arsye se me bash ka dojmë që ç'dojmë. Mirë po, kjo ka më konë çështë problematike në Suharekë, edhe për shkak të trafës, që nuk e ka vënë atë trafë, për arsye se aty ka planifikim me planin zhvillimor mos xhanuaj rrugë, edhe plotësisht duhet me ditë drejtoria e urbanizmit mbas planit që është fuqi është domosdoshmë leje. Nëse jep mendimet vet, ajo çështë e tyre përsia ka më konë të ta. Unë do të mundohemi ç'është i parapan plani, po e kemi tash kohën e fundit të një marrëveshje, domethënë shumë afër jem për vendosjen e ndriçimit, domethënë edhe vendosjen e shtyllave të rrymës komplet prej Urës deri te stacioni autobusave. Mirë po derisa nuk në shuhet marrëveshja me Kekun, asnjëherë s'kisha më thonë me publiku që është e kryer kjo punë, për arsye se shumë i zhagojnë punë. Amnia për ças. Kryetar kryesor, përshëndetje për gjithë. Vërtet bashkimi ngriti një çështje që nështë është diskutohet, mirë po në rast se e keni lexuar vendimin me vëmendje, jeni 3.3 thot detyrimisht që kurdoherë komuna që ka nevojë për atë lokacion e ka të drejtën e ndryshimit lokacionit me një lokacion tjetër për interes të përgjithshëm. Kështu që nuk ka nevojë dyshimi apo në far baze që asnjëherë komuna nuk ka të drejtë të ndryshojë. Kurdoherë komuna ka drejt jo vetëm këtë lokacion, por çdo lokacion që e ka dhënë shfrytëzim deri më sot. E thash, drejtoria e urbanizmit me pas parasysh nëse ne rrugë ka mund ndërtu që aty mos i trafa, se po kemi të lashë me largu. E kena rastet këj Suharekën, këj fshatin, i kemi çdo rast. Mo vesh me pas kujdes që ato që ndërtimi të jep, të jep edhe vetra më poshtë edhe me ta bëra në hapësirë, shpejt. Faleminderit. Kemi dikush me diskutuar për këtë pikë? Jo, qesën votime, kush është për? Unanimisht është po thamë se miratohet pika e 2 të renditës. Faleminderit. Fillojmë me pikën e 3 të renditës. Shqyrtimi i projekt vendimit për miratimin e kornizës së fatmesme buxhetore për komunën e Suharekës për vitin 2019-2021. Duke bazuar në ligjet për veçoritë lokale dhe ligjet për financat e pushtetit lokal të Republikës së Kosovës, komuna jonë ka përgatitur projekt vendimin për miratimin e kornizës buxhetore për komunën e Suharekës për vitin 2019-2021. Pjesë përbërëse e këtij vendimi është edhe korniza fatmesme buxhetore 2019-2021, si dhe lista e projekteve kapitale për vitin 2019. Për më shumë, me hapim debatin për këtë pikë, dhe të fillojmë ka dalë. Dardon Berisha. Përshëndetje për gjithë. Konkretisht kam disa vërejtje në specifikim. Në disa shatra, për shembull, nuk janë specifikuar se cilat rrugë do të ndërtohen, cilat do të takzojnë, cilat rrugë, cilat në ndeg.
në gjinës një shorë do bravo, edhe disa në ndek tjera, smijet më specifiku të cilat rrugë do të ndërtohen, të kultura një sportit dhe me gata ndërtimi dhe renovimi objekteve sportive. Edhe këtu të specifikohen se cilat rrugë. Jeton Rakosi fjallën me ka? Përshëndetje për gjithë, kryetar, kryesus, të nderuar media, kolegë nderu. Edhe ne si grup parlamentar i kemi vejtë tona, si për shembull nuk pa që është ndodhur mjetë për rregullimin e rrugës së Çanit ku kemi pas kohë të fundit vëshime dhe uji ju ka hyrë edhe në shtëpi. Që sa kohë aty unë disa herë ngrit këtë çështje. Aty veç u shpenzu më punu së punu kur. Nuk kom pa diçka kryetar veçantë që është nda prap. Nuk isha thonë që shumë më mirë me lanë e projekt tjetër mango ose mi morë pesicillës pjesë nga pak edhe me zgjidhje një herë mirë atë problem. Në dy kemi një kërkesë në grupit parlamentar, pasi edhe mjetë janë nda për ceremoni martore, ne në grupit parlamentar ja drejtojmë një kërkesë zyrtarisht gjitha ceremonitë martore të mirë përgjithësi kryen nga komuna, në forma ose tenderit ose në bashkëpunim me Bashkimin Islamit të Kosovës. Kjo është kërkesa jonë, edhe është si kusht njëra prej kërkesave. Probleme tjera janë do mjete për rënim. Nuk se di pse këto mjete pidalni kur në Suharekë s'ka do kur. Kështu bëjmë alokoni dikon tjetër, se këto janë veç sa me kalu. Në fshatin tim nuk janë specifiku gjitha rrugat se atë kemë bërë kërkesë. Kryetarti ke deklaru që ka me ftu gjitha asamblejës të aty në vendet cilat gravidojnë për grupit tonë, mund ke kontaktu në Gelancë, edhe pse t'i këmën disa më të rrugë, krejt nuk janë specifiku, bese do janë shtu hiq, janë shtu edhe tjera cilat nuk jemi morë vesh si kryesi i fshatit për një rregullu. Është mirë edhe këta asamblejës për shkak se këta janë zgjedhur për votës qytetarë dhe këta me dhonë një kontribut vetin për vendbanimet se të vitin. Kaq kisha, faleminderit. Edhe na do ta miratojmë me kusht që në shtator të gjitha rrugat të specifikohen dhe kërkesat tona të futen të kenë parasysh. Jem për në parim të projekti. Faleminderit shumë. Faleminderit jeton. Po unë kryetar. Faleminderit mas pari për përgjigjem asamblejës, domethënë Ndërdanit, i cili ceki më duket të përmeni gjinosën, përmeni Dobravën dhe përmeni renovimi objekteve sportive. Edhe më tutje janë disa rrugë që nuk janë të vendosur në emra, dy rrugë shtash që kena kryer dhe në aty s'ka pas emra aty, nuk di çfarë janë emrat në rrugëve. Edhe dini që masi që kemë aprovu buxhetin bashk, kemë hek 10% në projekte, domethënë komplet. Edhe apet puna ndodh edhe me këto fazat e reja që kemë filluar me punën, çdo ku ka mbetje. Ne do të mundohemi, kjo është një kornizë, nuk është vendim, është kornizë, kemë afat denj shtator, do të mundohemi me sikur gjitha rrugë, po çdo ku kemë lënë fund, i qesëm 4 ose 5, shumë e marrmendja neve që ajo para mos ka më kon, po në fund kemë lënë për arsye se kemë pas tani fund problem me suficit, për arsye se s'kem ku me çuat ato parë. Do të tregoj këto në mënyrë publike. Po nuk mujmë se që, për shembull, është shpallë të nderi për një rrugë 30.000, kanë konkurruar me 20.000. Edhe tash na, këtë vit nuk po kem drejt me bërë shiqim, pas tash drejt shiqim na kena mujt me zgjedhë një projekt, për shembull bëni çumë në fshat ku është më e nevojshme. Unë e them mendimin tim, mas ne ju keni drejt me kundërshtu. Te rruga e Çanit me vërtet është problem, po më duket derisa nuk gjojmë ekspert profesional. Edhe me bon aspektin profesional, edhe me na dhon llogari me thon po, unë marr garancion kam e bë projektin edhe për 10 vite që kjo punë nuk ka më përsërit më, ai ka mundësi më përsërit, nëse ka me vërtet vërshime shumë të mëdha, mirë po derisa nuk e marr dikush garancionin që me përcjell projektin edhe me kry mirë, kemi pas probleme me antarmen.
tash nuk du me hi për të kalunën, te ceremonia e vorrimeve ne i kem para pa këtë vit, domethënë mjetet që në tarmen ta kem një bashkëpunim me Bashkinë Islame, domethënë ta bëjmë marrëveshje që kanë komunat tjera, domethënë. Po këtë vit ndoshta ke gabim fillim na vetëm me citën ekspertin financiar, domethënë se i munduan bashkëpunim me shefat e grupeve parlamentare në Komitetin për Politikë e Financa me ndryshu pasi që kem problem me auditorin. Edhe për vitin e kaluar, domethënë auditori ka gjetë shumë mangësi, domethënë auditimin që ka bërë dikon janë 14 rekomandime, po edhe këtë vit ka menduar njëri derisa ne paguajmë mirëmbajtjen e shtetit, domethënë për investime u kapitale, derisa paguajmë për shtimin do të thonë sponsimin e mjekëve me investimet kapitale kemi shumë, na e marr vesh atë me shefat e grupeve parlamentare që këtë vit do ta ndryshojmë, do ta bëjmë kërkesë në Ministrinë e Financave se të ketë malla shërbime më shumë, domethënë ta kem bazën ligjore, është dhënë mendim e tjerë, po kjo është po them në një kornizë. Edhe kemi një nështë me dalë edhe me ditë kornizën që kemë para pa, ku është si atë buxheti, së në para pa në buxhet, ku kemë shku malla shërbime, është mirë me ditë asambleistët, pasi që ne veç e marrë vesh në parim me shefat e grupeve parlamentare të gjitha partive atë që na kanë. Do të mundohemi na me ndryshue për arsye se në qoftë se na mundson ministria, s'na mundson ministria na apet duhet me vazhdu dhe kemë bë gabime dhe kuptohet që auditori ku vjen edhe matuti ka me gjetë gabime dhe ka me gjetë shkelje. Domthonë kjo është një problem, nuk është vetëm komunën tonë, po është problem gjitha komunat. Kjo është kornizë, nuk është vendim. Nuk është vendim. Kuptohet që çdo herë propozimin jep kryetari i komunës që ka marrë detyrën, që ka përgjegjësinë, edhe në fund të dini mirë që në çdo fushat folet vetëm për kryetarin, nuk folet për drejtorë. Po mu po më duket se unë nuk kam bërë di çfarë ndryshime prej kornizës që ka në 2018-2020, edhe nuk unë e bën ndryshime kushdo në marrë, se s'mund më ndryshu çat shumë, ndryshohet minimalisht vogël, po mu po më duket që na mundumi përfshin gjitha fshatrat, pa marrë parasysh se janë të vogla janë të mëdha. Faleminderit kryetar, fjalën e ka Ardian Shala. Faleminderit për fjalën, përshëndetje për komplet qeverinë komunale, ju asambleistët, media, OSB, gjithë pranishëm. Po të mirët parasysh që një buxhet i planifikuar mirë do të thotë më shumë para projekte për qytetarët dhe sa më pak shpenzime për administratën. Siç dihet, edhe vrejtjet nga Ministria e Financave zakonisht janë që sa më pak do të zvogëlohen sa më shumë shpenzime për molla dhe shërbime. Por nga kjo kornizë që na keni sjellur dëshmohet e kundërt, domethënë uljet shpenzimeve kapitale për projekte sa më pak për qytetarët, ndërsa rritjet buxhetit për molla dhe shërbime. Pak në ndonë që u mundu kryetari ta shtetoj këtë, do më shpenzime më shumë për administratën, ku veç në drejtorinë e shërbime publike kemi rritje nga 50.000 sa kanë qenë vitin 2018 për molla shërbime, ngritje në 640.000 në 2019, që i bjen diku 13 fish. Nuk e di çush do ta shtetojnë në Ministrinë e Financave dhe sa do të jenë azhur ata të na kuptojnë këtë drejtim. Po ashtu edhe në që kemi thënë nga 218.000 për molla shërbime kemi 425.000 apo 2 fishi më tepër se vitin e kaluar për molla dhe shërbime. Po ashtu për molla shërbime dihet që në secilën njësive ka ngritje, po ato ngritjet janë më të vogla, i dinë me siguri drejtori i financave çush i ka planifikuar. Te projektet kapitale kemi mos specifikim projekteve, domthonë vërejtën e dha dhe kolegu nga PDK-ja. Kemi disa vendbanime si që janë bukur shumë, si që është Leshani, Breshanca, Grejqevci, Lozhnica, Maqiteva, Nëpërbishti, Dolloci, me asnjë cent investim, ndërsa disa, ndoshta ku marrudhën e njën, nuk e di, ndërsa disa vendbanime si që është Gjinoci edhe Tërnja me ga 225.000 euro. Me siguri këto diçka mund me pas implikime politike, po dyshimet nuk janë direkt aty e din kryetari pse ato. Në duhel, në vend që në vitin 2019 i jepet prioritet si që kanë parapar banorët ujësjellësit, këtu keni parapar vetëm domethënë këto në kubza, investime në trotuar. Në Grejkoc, për shembull, atje kanë probleme që sa vite me ujë edhe dije disa investime komuna ka bërë aty, prapë ujë nuk kanë Grejkoci,
Domthon kryetar pak a shumë ti në është jenë në ngjarje me sëri kia dhe ankesa për qytetarëve, ankesa kemi edhe ne. Domthon aty duhet të ndërmirë diçka, këto në projekte nuk po shoh që keni marrë diçka. Ata janë pa ujë, investimet janë bërë, disa e dini gjitha ato investime domthon që janë bërë. Për 2019, domthon as 2018, as 2019 nuk po parashit diçka. Domthon ku do të jesin ata apo edhe një mandat juaj do të mjesin pa ujë, s'e di. Disa pyetje që krijojnë konfuzion tek ne po edhe tek qytetarët do të ishin. Në shumë vetë banime keni projekte rreth trotuarëve. Kuptohet, gjitha janë pa specifikuar. Keni veç vendbanimi po dihet, po ashtu një projekt veçantë që e kam pa aty është ndërtim trotuarësh. A është ky një projekt që nëse dikush do del i pakënaqur ta ratoni apo në çfarë cilësie keni parashikuar çto? Plus. Çka përmban dhe çka përfshin projekti pastrim dhe rregullimi i lumenive? A është ndërtimi i shtratit apo vetëm pastrim momental i lumenive siç ka shkuar deri tash? Ku gjendet apo ku dhe si është menduar qendra për qendrim ditor për të moshuarit? Kto do një pyetje nëse kam qenë me ditë ku është si është menduar kjo. Projekti kamera në qytet, cili është autoriteti që do të mikqyr këto kamera dhe çysh shkon llogaria për to, domthon kush i përcjell këto. Dhe një preokupim që më ka vazhdimisht që kom pas që 18 vite pothuajse, pse domthon te drejtoria e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale ana shkalohet që 18 vite, sidomos për projekt buxhetin, shpenzimet kapitale kur të vjen pyetje, mos të menaxhoj kjo drejtori, kur dihet se deri nga qendra buxheti ndohet në 3 shtylla, buxheti komunal për drejtorinë e shëndetësisë dhe për drejtorinë e arsimit. Domthon pse domthon me këto mjete të menaxhoj, çka më thoja kur autoriteti dihet kush është drejtoria e shëndetësisë, çka edhe me këtë kronisë domthon e kemi parapat një të gjë, domthon a ju shqetëson kjo gjë apo jo? Dhe një pyetje apo kërkesë kam për drejtorinë e financa, nëse ka mundësi domthon të na mjoftoj lidhur me alokimin si vjet për 2018, çysh kanë rrjedh domthon alokimi i mjeteve, nëse se ka të gatshme përgjigjen mund të më shkruajmë apo forma tjetër në sjell mbledhjen e ardhshme. Këto gjitha këto vërejtë ndoshta i përmendën shumica, na i kemi këto tonat, shpresoj që sado pak domthon t'i marrësh parasysh, sepse sidomos mos specifikimi është një vërejtje mjaft e madhe, se vazhdimisht e kemi potencuar këto, vija keq që asnjë projekt mos specifikohet atë tani. Faleminderit, shumë pyetje me vend. Vetë përmendjes që 18 vite kemi bërë gabime, i jem të munduar mos të bëj gabime. E shumë shpejt ka marrë dhe raporti editorit që është më i dobët i mundshëm. E vetëm 2 projekte domethënë për këtë vit dhe për vitin e kaluar në jetë, që janë 400 mijë në vlerë që po përmend, mirën për investimeve kapitale dhe shkojnë mall dhe shërbime. Po këtë vit i na marrë në vesh, po më duket javën e kaluar do ta propozojmë Ministrisë Financa me ndryshuar ai tavani që e din tash ka është, sa është limiti dhe çka ka më bën. Se përket ujit Girkocit, nuk po di Bardani në kon pushtet dhe jo unë vetëm në projekt që fushat vazhdimisht që kom folë që kom thonë që nëse nuk kena bërë kur zonat kohë janë të bërë mirë, mu ka do që konë mirë, po së s'dol mirë dhe e punë. Edhe matë tutje kanë me marë përgjësitë hidroregioni se është kompani publike dhe paguhet për atë punë, na që kemë mundësi kemi ndimu, po përsipër nuk ka marë komunë. Ata kanë marë përsipër dhe kanë me kryu. Ju edhe një që keni poshë. Jo, për vitin e kaluar, fjalën kryesore ka pas ministria. Na kem obligim me siguru qytetarët për shërbime më të mira. Mirë, po kjo punë e dinë më mirë çka shku te vjet edhe që shka më shku këtë vit, jem të munduar me ndryshu, jem bashkëpunim me këta. Sa i përket pastrimi lumeve kemi filluar në gjitha fshatat, çdo mjete që kanë para pone, ku janë më të që kanë probleme më shumë. Ndërtimi është jo, pastrim se ndërtimi shtratë luftë me asnjë projekt për Ministrisë të Planifikimit Hapësinor. Na nuk kemi mundësi me buxhetin që kemi me ndërtuar me bosh, domethënë me ndërtu mure mbrojtëse. Po na vetëm kemi bërë pastrimin me ato mjete që kemi. Sa i përket të mirëmbajtjes të trotuarëve në vitin e ardhshëm, kum planifikuar diku nis më herë për mirëmbajtjen e gjithë trotuarëve, po jo vetëm shtet, po edhe ndërllocë edhe më shtevën, pa pas ku ka kanë mirëmbajtur trotuarët. Komo kanë mirë publike. Sa i përket qendrës ditore për qendrim, ka arkoa domethënë se një numër shumë i madh i njerëzve të moshuar nuk kanë vend caktuar, do të mundohemi të bëjmë një vend qendrim po mbrëmje ditës, jo me bujt aty, por me bujt kemi bën më vonë, kemi munduar gjinoz,
po këto të mundohemi me bëmë me Ministrinë e Punës dhe Mëshirës Sociale, pasi që investimi është shumë i madh. Tu janë ndarë diku më zgabofsha 30.000, 35.000 euro. Tash në muajin korrik do të mirëmi me objektet që janë pronë komunale, që ka marrë Balia, Hasani, Hyseni, edhe nuk kanë paguar që 18 vite. Kem shumë asi, do të formohet një komision, pa ai komision do të raporton në Asamblenë Komunale. Shumë shpejt kemi marrë edhe borxhet, sa kanë borxhe firmat, shtetërët që kanë marrë dhe janë të zhëzuar, domethënë objekt publik. Ata kemi gjetë një objekt që nëse atë sot e kam shfryzuar, s'do më shfryzuar më, kam ja marrë, edhe kemi bërë pushim ditor për njerëz të moshuar që kanë nevojë me pas një vend takim, me shku, me shok, edhe më ul aty me bisedë tonë ditën e gatë. Sa përmendet gjinohet se nuk ka politik, po shumica asambleistëve në kohët e kaluara në çdo herë i keni bërë problem me shkruajtarit komunës, s'po don me lidh rrugën Dubrav, Sallagrazhi, s'po don, edhe kështu që ky projekt na vazhdojmë, por nuk kemi mundësi tash atë rrugë velon për 5 vjet, domethënë ai projekt nuk ka gjinos, po aty është edhe Dubrava, Sallagrazhi së ditë me gjinos. Përndryshe gjinosi ka ndane 40, po ai nuk kryhet ju që keni para pa 2018, po nuk kryhet me 100.000 euro. Do të më kuptua, ata nëse do në mbelon gjyst, pelom gjyst edhe pelom çashtu, çdo parë në të shkojnë dan. Po nuk ka asnjë projekt mbelon gjyst, këtë projekt kemi vazhduar. Ase për këtë gjinosi ka 40.000 euro, mushtisti ka 140.000, edhe shumë fshatra tjerë, sim të bë politikë. Shiqo, nëse dush me bë dallimin e baj, nëse s'dush, është jote, ki drejt me thonë çka dush. Edhe pyet tash juve, çka e bëj? Kemi për shembull rastin konkret në fshatin Studençan Samadrazhi, një rrugë që ka nisë vitin e kaluar. Është ndryshuar para mos. A mendoni me lon tash në 4 vjet domethënë tek vin qert? Jo, kemi vazhduar projekt, kemi kryer, nuk e lëm. Parasysh se është interes shtarëve rrugë më lidh. Edhe për çto, edhe një herë po ju them, që për përzini manda shërbim investimi kapitale, shumë shpejt kemi pru raportin, keni me pa vet. E vërtet që janë, po këto vërtet janë që 18 vite, nuk janë sot dhe nesër. Shiqo, kjo është, në fundit është një kornizë, çka dush me punu më shumë dragacin, po të vestimi si fol për dragacin. Në përbisht është se jetë më kry ujë, kanë më kry dhe rrugët. Edhe çka ka mësi me bë më shumë, komuna sipas teje në përbisht. Qofse kryjm rrugët, edhe kryjm ujëselcin, çka më bë kanë rezimi u kry. Jo, kemi bë fasadat më vonë, besoj se fasada kemi u qitën. Një vorë është të punuar, Luzhnica është të punuar, Vërshec është të punuar, gjitha fshatat është të punuar. Asnjë fshat nuk është se është të punuar, mirë po, kjo është një kornizë, kemi ul apet me bisedu edhe kjo nuk ka vendimtare. Edhe po vjen mirë që po interesohesh për gjitha fshatrat. Faleminderit kryetar. Fjala është për Sami Ajdarin. Faleminderit Sami. Fjala është për Relin Krasniqin. Gjithë pranishëm. Unë do më ngrit një çështje shumë specifike për Studençanin. Ne dim kryetar që buxheti i vitit 2018 është votuar me ndryshimin e vetëm për fshatin Studençan. Më kujtohet shumë saktë kur edhe kryesuesi kur ka humbur votim ka thënë kështu, decisivisht. E udhë me votim buxhetin e vitit 2018 për komunën e Suharekës në ndryshimin e vetëm për fshatin Studençan. Mirë po, pastaj në mbledhjen vijuese kur kemi marrë mas votimit të buxhetit, në proces verbal nuk ka shkruar askund që është bë votimi me ndryshim. Nëse i kujtohet, pikërisht ajo foltoria e kam cek këtë problem, edhe kam thënë që nuk po shkruan askund ndryshimi që është bë. Edhe kryesuesi ka kërkuar emrin me kërkuar të asaj rrugës, e ka shënuar me kimik rruga Kosova, mirë po çka ka bëu me ato edhe ka përmirësuar ajo nuk e di. Edhe po ashtu kam thënë që do të bëjnë ndjekje penale për shkak të ndryshimit të deklaratave që bën proces mbajtësia. Besoj e mbani mend këto.
edhe kjo çka kam thënë, mbledhjen tjetër dhe mbledhjen e tretë që vi bjen nuk është shënuar. Pikërisht për këto probleme të proces mbajtjes, kjo rrugë domethënë nuk është futur në këtë buxhet të vitit 2018, realisht është votuar nga asambleistat. Po kjo bie që kryetari po e shkel vullnetin e asambleistave dhe realisht kjo është një shkelje ligjore. Dje kam kontaktuar me drejtorin e shërbimeve publike, i cili më tha, unë besoj që ka drejt aty drejtori, që tha Regjin, unë tha punoj vetëm me letra dhe nuk guxoj me hap të nder për këtë rrugë për shkak se nuk është në proces verbal. Në tenderimin që i keni bërë në gjotë i tretë të datës 18/6/2018 është futur Varreza, është futur rruga Varrezat e reja në Sudençan, që ka qenë paraprakisht para rrugës Kosova. Diku 500 metra, nuk e di sa është. Kërkoj sqarim edhe një herë nga ju kryetar, edhe nga drejtori, se deklarata juaj me drejtorin nuk po përputhet. Ju po thoni që si vjet kam hyrë kjo rrugë, drejtori po thotë që jo. Realisht të ky projekt që e kemi këtu për kornizën e fatmesën buxhetore të vitit 2019-2021 është pikërisht rruga Kosova. Është mirë bëni sqarim për qytetarët e fshatit Sudençan sakt. Çka? Faleminderit. Asnjëherë nuk e kam plan me ndryshu fjalë, që shkom thonë herën e parë, do të vazhdojmë me punën bashkë. Është bën një lëshim, atëherë është e vërtet bëllëm në atë kohë ka dashur Rashad Selima me ndryshu diçka buxhet s'kum leju, kum thonë e vlen kjo vetëm për Sudençan edhe buxheti kalon parim. Është e vërtet që është shpallë të nderi për rrugë të lokale në fshatin Sudençan, edhe kum thonë disa herë kemi vazhduar rruga që ka mbetë në gjysmë. Kemi vazhduar atë rrugë. Ajo rrugë ku të kryhet ato mjete që esin në fundit ato parë ndërtiku për fshatin Sudençan edhe kanë më shku Sudençan, nuk kanë që jemi të i marrën prej Sudençanit me çumën në fshat tjetër. Edhe vazhdojmë, unë po tham tash, nuk po tham të rruga Kosova të rrugë të gegëve janë dy aty, po është e pamundur se atë nuk përfundojnë me ato mjete që janë parapanë dhe kështu që kena parapanë dhe vitin ardhshëm e vazhduaj rrugë. A se përket se rrugës tjetër që e lidh domethënë Sudençanin me zonën industriale jemi të munduar me mjetën nga në ministri për arsye se kushton shumë më shumë dhe duhet më shtrup në asfalt janë kubz. Kështu që nuk ndryshon kurrë. Përfundon në faza parë, domethënë tash rruga poshtë ka më të pakry, lidhet me Sudençan së Madraç, dhe mjetet tjera shkojnë ka rruga Kosova, sa të na del, sa të janë me paramas, është me metër kubik, është me xhansi, është me metër me kubza, s'kemë pas problem. Nuk ndryshojmë kurrë, nuk bëjmë shkelje për arsye se parat janë caktuar për fshatin Sudençan, shkollën Sudençan, për mua gjitha rrugët janë barabartë, vetëm sa më shumë kryesh më mirë. Edhe kuptohet të na jemi njerëz kanë ka mundësi me gabime, është bën lëshim, po është bën lëshimi, domethënë të zgjidhja prokurimit, domethënë s'ka marr procesin, është dashur më ndryshua ditë për një herë, po kryesore që është në proces, është marr vendim edhe ka kaluar në asamble, për mua kur të kalon në asamble është organi më i lartë ose s'kemë më ndryshu. Faleminderit kryetar. Dashnis ju po thoni që buxheti është kaluar, po pranoni domethënë realisht është kaluar kjo rrugë, jetën kohë po thoni që kjo rrugë vazhdon me ushtru nëse të pen mjete. Tash domethënë cila është po bëni deklaratë të fish, domethënë po krijoni amollin të shtypës. Atëherë për amollin nuk di kush po krijon. Ty po të ves. Ti ke fituar besimin e qytetarëve. A kishe pranuar me lënë një rrugë që ka vazhduar vitin e kaluar me lënë gjysmë nisja rrugë më po. Ty po të ves. A do më vendosni me nisë një rrugë 3 milionë ato këtë shkon me çashtu? Nuk ka amollin për këtu, kjo është mirë praktike për folëm, nuk kem nevojë më asaj. Dihet çto para kanë më shku fshatin ju sa dalin, ose kem shkë bociera, s'kem mundsi. Faleminderit kryetar, fjala është për Leonard Shalën. Faleminderit kryesues. Kjo kornizë është pothuajse e njëjta që disa vite me radhë, pra shumica e mjeteve po vazhdojnë të ndohen për infrastrukturë, sidomos kubza dhe asfalt. Jo se nuk kemi nevojë për to, mirë po duhet një gjë ta kemi parasysh, që pothuajse 20 vite nga përfundimi i luftës, ne ende nuk kemi një plan të qartë për zhvillimin e punësimit të të rinjve. Nuk ka një plan për zhvillim ekonomik, nuk ka ndonjë plan për ngritjen e kuadrave dhe mbështetjen për to. Është e papranueshme që tanë këto vite mos kemi një plan afatgjatë për zhvillimin e agroturizmit, turizmit malor dhe të tjera, ku ne si komunë kemi një pozitë shumë të mirë dhe me një plan konkret dhe me investime të vazhdueshme
do të mund të arrinim rezultate të kënaqshme në këtë fushë. Gjithashtu, do të duhet të ishte prioritet edhe në plan përveç qytetin e Sarandës, në mënyrë që të kemi sa më shumë vizitorë turistë që vizitojnë qytetin, por edhe rrethinën. Kjo do të nënkuptonte të ardhura më shumë për bizneset e vogla dhe të mesme, e sot le të më thot dikush pse duhet dikush i huaj të vizitojë Sarandën. Siç bëjnë vizita në për shumë qytete tjera, e në anën tjetër kemi trashëgimi të mjaftueshme arkeologjike, pozitë shumë të mira gjeografike, lumen, fusha e male, të cilat të gjitha do të inkorporoheshin në plan konkret e në të ardhmen do të investohej në vazhdimsi e kështu dal ngadalë të rritej edhe punësimi edhe mirëqenia për qytetarët. Në anën tjetër nuk duhet harruar asnjëherë edhe gjendjen e rëndë të atyre më të moshuara pra pensionistëve, të cilët nuk kanë asnjë vend ku të kalojnë kohën e tyre. Megjithatë, me gjithë vërejtjet që i thash më lart, të cilat do duhet parë si pozitive, unë do ta mbështes këtë kornizat të mesme, e cila dim të gjithë është një orientim për 3 vite të ardhshme dhe në fazën e diskutimeve publike para votimit të buxhetit për vitin pasues, unë do të jap kontributin tim që edhe çështjet të tjera të shkojnë para. Në arsjetimin se gjatë konsultave që kemi pas me kryetarin dhe të tjerët, unë kam dhënë disa propozime nga të cilat 2 janë marrë parasysh. Si ajo me titull Funksionalizimi i qendrës për qëndrim ditor për të moshuarit në vlerë 35.000 euro, si dhe rregullimi i paqeve rekreative sportive në lagjet e qytetit në vlerë 90.000 euro. E para, do të mundësonte një kujdes më të shtuar rreth një kategorie të marginalizuar si që janë të moshuarit, ku ata do të kishin një ambient të pastërt me hapësirë, ku do të kalonin kohën gjatë ditës. Këto mjete janë të pakta, një po shpresojmë që të parashihen dhe investime tjera, qoftë edhe nga donatorë të jashtëm, në mënyrë që në të ardhmen të parashihen edhe mundësitë e investimit për qëndrim të përhershëm për të moshuarit që kanë nevojë. Dhe e dyta, disa mini paqe sportive në qytet, si një fushë sportive, kënd lojrash, park të gjelbruar, ku këto hapësira do të mund të shfrytëzoheshin si hapësira në shërbim të komunitetit pa dallim moshe gjinie. Pra gjendjen ekzistuese në cilën e kemi në qytet është jo e mirë, marrë parasysh që krejt aktivitetet rekreative sportive zhvillohen në hapësira të shkollave e në anën tjetër ato edhe pengojnë mbarojtjen e procesit mësimor. Kryesus e kam vesh një kërkesë, Dugaxhini është jashtë vendit në një udhëtim, edhe më ka lutur me e lexu nga 2-3 propozime, me qenë se është të shkruar me duhet lirë se ta sharon me gjatë që juve, në qoftë se nuk më pengoni për vazhdoj. Domethënë Dugaxhini ka dhënë disa propozime siç janë. Për 3 vitet në vijim, në ndo më shumë jetë për sjelljes dhe kanalizim për arsye të plotësimit të kushteve themelore të shumë qytetarëve. 2. Më shumë jetë për subvencione për kategoritë si bujqësi, blegtori, për nxënës dhe student dhe familje skanore. 3. Të parashihet buxhet për burime alternative ekologjike të energjisë për ngrohje të objekteve publike si komuna, ambulancat dhe shkollat, pasi që shpenzimet për naftë janë të larta dhe ndotet ambienti. Dhe 4. Një aparat digitalizues për marrjen e dokumentave të gjendjes civile për 24 orë. Këto kënë të Dugaxhinit për lëndë të shkruara. E kam veç edhe një sqarim që kisha dashur prej Ardionit, kolegut, se më duk o keni gabim teknik, o let na sqarojnë sepse u ngrit e dëgjum krejt në edhe që e lexojmë buxhetin që disa vite, tek shërbimet publike e thatë vlerën 640.000 euro për malla shërbime. Tash dallimi a është korniz apo dallimi po e bën korniz me vitin paraprak. Sepse në vitin korniza është për 3 vite, ndërsa buxheti është 156.000 euro ka qenë për vitin 2018. Tash edhe ato mjete ki, korniza dallohet, dallimin duhet me bë korniz, jo korniz me vitin paraprak. Domthon ç'është sqarim. Faleminderit. Faleminderit Leonard, fjala për Mirlinda Muqa. Shëndetje i nderuar pranishëm. Ne grupi i grave asambleiste kemi mbajtur takim në zyrën e nënkryetares dhe në bashkëpunim me këto kemi ra dakord që nga asambleja në kornizën buxhetore të futet edhe hapja e një qerdhe në komunën e Suharekës. Dihet se komuna, qyteti
ka mungesë të qerdhës. Atëherë, kërkojmë që të lihet një hapësirë ose të krijohet një mundësi për hapjen e një qerdhe në qytet, ku e kemi edhe lagjet të cilat kanë prona shoqërore, siç është lagja e Pojatës ose lagja e Sllogjës. Në mungesë të këtij të kësaj liste projektuese dhe këtij plani buxhetor, atëherë na nuk kemi mundur me shikuar këtë plan edhe me vendosë çka mujna me eliminu për vitin 2019 edhe me kriju hapësirë për hapjen e qerdhës. Por ne në mungesë planit vetëm e lindin kërkesën tonë që të mundsohet hapja e një qerdhe në komunën e Suharekës, e cila do të jetë nga qerdhe publike, po. Qerdha publike. Mungesë e planit, na nuk kena mujt me shiku, po këto për shembull e kena vlerjen dhe montimi i kamerave të sigurisë qytetit janë 2. Njëna në vlerë 10.000, tjetra 20.000. Ku njëna prej këtyre mund më hek edhe me fillu për shembull ndërtimin një qerdhe me pas me gjet grante ose donacione. Faleminderit. Okej, faleminderit. Pas na harrua përgjigjem atë Ardioni parë se më bën një pyetje për kamerat e sigurisë, kuptohet se komuna ka me vendos, po mbikëqyrjen e merr policia komplet dhe kontrollin e saj. Domthonë policia monitoron jo na. Të sa i përket të lardit që paraqitje që tash për shembull edhe kolega edhe jam edhe tipu kërkon domethënë kanalizime, na smuhujmë me dal pi kanalizime për sjellse pi rrugëve. Edhe nëse marrohen çdo vit ka 10 km, 20 km rrugë, kuptohet që duhen të armen me pas mjete më shumë, sa ato kanë nevojë më shumë tash për mirëmbajtje, nëse na kemë marrë rrugë vazhdimisht, ato kanë nevojë për mirëmbajtjen. Se përket për qerdhën e fëmijëve, e kemi do far planet tona, ka më konë në qerdhën qytet. Për qytetar po foli, po edhe shumë shpejt e kemi 2 plan milçu, po nuk kemi nevojë me shtim buxhet se kemi një metodë që kemi marrë grande qera. Unë do më thonë në mënyrë publike ku ndërzuar edhe 4 projekte tash për me planifiku për vitin e ardhshëm, është mirë me ditë gjithë asamblisë atu, domethënë në unazën që kemi përmendur disa herë, edhe kemi është unazën që ka marrë një unazë, ka pjesa damperit, ka me kalu nalt dikun, ka disa arat berezhve domethënë, edhe kemi me kalu në Biraç, derisa nuk i kemi 2 unaza, kemi probleme shkaku shtetin, edhe kuptohet që planifikojmë syet këtë vit me fillu unazën tjetër që ka më lidh te zona industriale dhe ka me shku në fshatin Rështan. Kemë parapo edhe një rrugë që është shumë më rëndësi për neve të lagja buxhve, që është problem me kryer me buxhet komunës, që lidh buxht dhe lidh këta lagjën ka papazi me shku ose më thon ka kushtica e epërme që kushton goxha shumë. Një ashtu kemë parapo edhe rrugën Baçevc, Sallagrasht, Gekoc, më lidh me Kurish. Domethënë to janë 4 projekte që kemë planifikuar me dorëzuar te Ministria e Infrastrukturës. Edhe një atë kuptomi se nështë o dasht më lyp llogarin fillim këtë vit bashkëpunim me shefat e grupeve parlamentare, jem dakordue që ato para që shkojnë shërbime, na ashtu kështu po emrin e kanë investime kapitale, pa ato po shkojnë për shërbime, rast konkrete kemi mirëmbajtjen e qytetit, që është vlera 130.000 €, që vitin e ardhshëm ka më konë ndoshta 200.000, parasysh se ka nevojë edhe fshatrat më pastruar më mirëmbajt, atëherë jem të mundu që ato me shkuën kornizë edhe me marr aprovim për ministrisë, mësë ne kemi marrëveshjen me Caritasin që jem të bëjmë, ato janë investime kapitale, domethënë këtu nuk ka kur farë ndryshimi për vitet kaluara, mirë, po vetëm po mundohemi që me ranë të akord me ligjin, dhe mos me shkel ligjin që ku din auditori, domethënë mes me gjetë gabimet që ka gjetë deri me tash. Përndryshe edhe për këtë vit që jem të punu, gabimet kanë më konë të njëjta që në konë vitin e kaluar. Faleminderit kryetar, inshallah po në gjatë Ramadanit. Faleminderit kryesues, nderuar kryetar, të nderuar koleg delegat, qeveri nderuar, pranishëm tjerë. Kemi të bëjmë një dokument shumë të rëndësishëm të komunës, kornizën afatmesme buxhetore, e cila nuk është përfundimtare sa i përket buxhetit të 2019-s, por megjithatë orientuese është dhe është shumë e rëndësishme. Ajo për cilën unë kisha diskutuar është çështja pikërisht e mallat shërbime, ne kena biseduar në Komitetin për Politikë e Financa. Ne në fakt kemi bënë një lloj dakordimi, nuk varet, po jem për kërkesën e kryetarit, edhe pse këtë kërkesë kemi thënë në Komitetin për Politikë e Financa që kemi bërë na si qeverin të kaluamën, që këto që po klasifikohen, që po konsiderohet si keq klasifikim, të jetë mundshme të bartën të mallat e shërbimet. Neve nuk ka qenë kurrë kërkesë, këtë kërkesë kemi bën zyrtarit financiar, por gjithmonë qeveria qendrore na ka
kthy negativisht. Dhe ne sot jemi prap që ato nëse ka mundësi të dërgohen atje dhe në raport auditorit, pa marrë parasysh cilat qeveritë është, të mos del keq raporti. Kështu që unë e pashve të kisha pas që prej kryetarit apo drejtorit shërbime publike, vetëm sqarim cilat janë projektet, të cilat janë konsideruar si madhe shërbime, që janë bartë prej kategorisë investime kapitale te kategoria madhe shërbime. Në fund se ka mundësi si përgjigje, ndërsa unë e kam dhënë vërejtë edhe atje që në kornizën që kemi pas në Komitetin për Politikë e Financa, ju përpos kësaj rritje keni pas rritje të madhe shërbimeve kogja shumë. Do më vetëm të drejtoria shërbimeve publike keni pas për 53.000 euro apo 56.000 euro rritje të madhe dhe shërbime përpos bartës së këtyre projekteve. Unë e thash atje që rekomandimet e nivelit qendror, kryesisht Ministrisë së Financave, po edhe organeve ndërkombëtare monetare, gjithmonë kanë rekomanduar që investimet kapitale të jenë më të mëdha se madhe dhe shërbimet. Sepse është pa që në farë forme edhe është mundësi keqpërdorimi edhe të orientohen ka investime kapitale. Ju përkundër asaj keni rrit për 53.000 euro vetëm në detyrinë e shërbimeve publike. Që unë si drejtor që kam drejtuar drejtori, nuk besoj nëse ju s'di çfarë arsye keni, por nuk besoj që është e nevojshme një rritje kaq e madhe. Dhe s'di ç'është keni më arsyetuar një rritje 53.000 euro për madhe shërbime vetëm drejtorinë tonë. Ndoshta jepni sqarimin ju, por për mua që jo punën atje, nevojat asaj drejtorie nuk besoj që është e arsyeshme. Tjetra, ajo që unë po e kam vrejt si defekt, ja kom bën edhe Komiteti për Politikë dhe Financa, po nuk mora përgjigje, nuk e di o përzi, atje të diskutu, e pyeta kryetarin ose drejtori i shërbimeve publike, a mund të më dhënë sqarime, cilat janë ndryshimet nga korniza e afatmesme buxhetore 2018-2020, cilat janë projektet që keni ndryshuar. Dhe pastaj s'di çka erdhi puna, nuk u kthy përgjigja. Qa kam pa unë, ka shumë pak ndryshime. Që mjep me kuptu që ka shumë pak ndryshime, që mjep me kuptu që ju nuk keni punu hiç këtë kornizë. Mene që shumë pak keni punu, madje edhe kër i keni qu me email, nuk ja keni ndruas datën poshtë ati korniza 2018-2020. Kjo është përshtypja eme, pastaj edhe nëse ishini projekte që ka qenë kornizën 2018-2020, shumica gati janë njëjtë. Që tjetë me kuptu që ju, delegatë ju në një të kalume, nuk e kanë votu një kornizë tonën, ndërsa gati thuja të njëjtën tash e merrni edhe paraqiti para delegatëve. Edhe kryesorja që është më specifikimi i projekteve. Unë e di që janë ballafaqur si drejtor shumë herë me vërejtjet edhe për PDK-s, për doktoreshës e për shumë tjerë, për Leonardit, që nuk po i specifikon. Absolutisht, ne kena pas vërejtjet tona në qeverinë e kalume, edhe masanej, edhe me vërejtjet tyne i kena përmisu, jena mundu. Unë i kom marrë si përpozime, po të lutë në doktoresh unë bashkë për tyje, do të kisha sugjeru që nëse ki një mail, të këqyrish në vitin e kalum, kur kena hartu kornizën 2018-2020, merë një mail kur ka materiali, dhe këqyre kornizën që kena miratu na, dhe këqyre kornizën që kanë ta. Sepse për shak të vrejtëve t'juja që për mu janë kone edhe të arsyeshme, në kornizë e keni të planifikun vitin, sidomos 2018 i keni shumicën të specifikune, që sot si ki. Jo që po thonë, po merre e krahasoje. Unë nuk kam thonë që 100% po i specifikujmë, kam thonë që ka pas dhe projekte që si kena specifiku, po pjesa dërmuese kanë qenë specifikune. Ndërsa këtu shumicën e ki 90% që nuk janë specifikun as të vitit 2019, se 2020-2021 edhe unë e them që ndoshta është pak më lartë. Dhe më sa tash këtë vërejtë nuk për e shopi juve, dhe kjo është ajo thelpsore. Kryetari në Komitetin për Politikë e Financa u mundu me arsyetu me ato që po na mbesin në betje. Kryetari na jena ballafaqur me këtë problem. Dhe pikrisht ka qenë qeverisja ju e kalume, vrejtët tona në përgjithësi jo veç tona, ato dhe të opozitës, që na kanë shtyr me i bon ndryshimet atë sa është e mundshme për caktimin e projekteve për mi ik keqpërdorime, sepse në qeverisje ju këto mjetet të përgjithësume keni shfrytzuar sikur më konë të babës. Jo, se na i kena partë përgjithësume. Pikrisht ky ka qenë presioni për mjasi dhe arsyetimi yt që neve po na mesin pare nuk është arsye. Ne duhet me ditë në cilën rrugë po shkojnë ato pare dhe është e vështirë me menaxhu kur ta precizosh ato. Edhe pengesat që gjithë për ligjit, se për sukur ti që përthush, këtu, valla unë e kumë caktu në Suharekë dhe ka du i qoj, kjo është shumë e lehtë me menaxhu.
Po me menaxhu kur ta kit precizune dhe kur ti ndërron atë rrugë, atëherë shkel ligjin dhe ballafaqohesh me ligjin. Ky është problemi. Kjo kënvënën juve. Kjo është problemi që ne, në projektet të cilat menojnë që janë më të përgjithësume, mund me qenë dakord. Sepse unë i kuptoj cilat projekte mund mos mi përgjithësu. Ndërtimi ose merrmetimi kanalizimeve, unë isha pajtuar me qenë i përgjithësuar. Për shkak se përdesa na sot e votojmë buxhetin, brenda një muaji mund të dalë një problem që ti ke nevojë me metodë, nuk mundesh me para po aton që linë ka më prish. Sanimi dhe mirëmbajtja rrugëve lokale, edhe për mua sepse ato ka më prish çdo ditë. Dhe ti nuk mundesh me thonë, edhe pse na është orientimisht, mush me ditë, po ku do të prishet. Janë disa projekte që nuk mundesh me përgjithësu. Sanimi dhe mirëmbajtja e sjellësve. Gjitha këto janë në rregull, po këto tjerat duhet më specifiku. Duhet më specifiku sepse në farë forme, këtë formë është shumë lehtë me menaxhu dhe në fund me thonë valla ju ka mjet suficit. Në qëtë forme me menaxhu kur të gjithë precizune edhe me bë punë mundimshme atje që sa më shumë buxhetin me shfrytëzu që është duhet edhe projektet me shku ku duhet. Se shumë e lehtë masanej kur i dhanë shumë arsyetimet tona ju ka mjet suficit edhe ato që s'ishin suficit. Edhe ato që ishin bartit mjeteve. Ka qenë sulmi, nuk jem të interesuar me sulmu. Nuk jem të interesuar me dështu buxheti komunës, nuk jem të interesuar me hup buxheti për qytetarëve, po jem të interesuar me ditë rezultat ku po shkon, në cilën rrugë, e mos më avlon juve, jo na thash me lon ju me vendos çu të dani. Në fundit ne kemi kontrollu, besoj që edhe opozita pjesa tjetër se njerëz jem, nuk mendoj që me atë politikën vestunet kryet të kritiku mund të më fitu, po ne kemi bërë çet punë. Ne kem pas vështirësi të mëdha, jem detyruar ka 2-3 herë të ndjen me shpatë pikërisht me shpenzu këto bën. Mirë po rrugë ka qenë përgjigjëzune. Të lutem ti nuk mundesh më përzijaj përsëris ajo. Të lutem ti nuk mundesh më kjo në rregull është kjo është nuk është ti nuk mund. Kështu që megjithatë, me gjithë vërtet që na kena dhënë, megjithëse që ju nuk i keni arsyet, ne kemi menduar që megjithatë, është me çon është i korniz do ta kalojmë. Sepse nuk jemi për me bloku këto procese, po kur bëhet finalizimi i projektit për 2019 ne do të jemi shumë nxjerrshëm dhe kërkoj edhe për tjerëve që mundësisht çka është e arsyeshme të specifikohen edhe të dihet ku po shkojnë ato mjete. Do të pas një rreshatit se shumë i urtë, keni urtuar, sa keni bërë kryetar, nuk e di, na ka lodh me stresin e dytë të asfaltit nga Koc, nuk figuron kërkun hiç, kërkun nuk figuron, s'di çka ngjë punë. Ne po tham për jetë asaj që duhet me jetë si korniz, do ta votojmë së radhe, po ju lutem mos na qitni pozita të këqija që para miratimit final mos i kemi këto ndryshime. Edhe kemi edhe vërejtë tjera që shumica përfaqësuesve fshata thonë që na nuk i kena çu propozimet tona, nuk janë konsultuar, nuk e dia keni bërë debat para kornizës, për çdo që tjetë ne do ta votojmë me qëllimin më të mirë që përmirësohen tamën. Faleminderit shumë. E tash edhe unë du me marrë fjallin pak vëlla se s'po bëj ka. Shumë faleminderit në shqilla në gjatë në çdo sen. Po filloj më së pari njerë pe rrugës të Studençanit. Po rrugës të Studençanit është vendosmëri publike, i kem ngrit gishtin po mdokët ose dorën diku në 17-18 saj me thonë. Edhe nuk jem të bëjë çka po dojmë na, po çish kena fol në asamble çto do veprojmë me punu. Po ti po të pyeti tash edhe njerë, çka me bën me rrugën që është kanë projektin e juaj që ka ndryshuar para masa në fushat. Këtë ka ndryshuar. Nuk ka pas mure mbrojtëse, keni bën muret mbrojtëse pa dokument pa kurrë. Kry, po s'po du me fol për të kaluarën. Kjo është në 1. Në 2. Këtë buxhet për këtë vit është i juaj. E pa të zvoglu për 10%. Pa 500 mjetë kanë tepruar. Kjo sa interesant është. Është shumë problem me bën analizë edhe me ditë sakt rruga Gjinoc Dubrav sa do të kushton. Për arsye se po ta imponojnë firmat po me subvencione. Përndryshe keni me pas në buxhetin për vitin 2019. Të gjitha rrugë e specifikume. Ato që ka menojmë, ka me dalë një ekip teren, ka me matë, me gjatësi, por afërsisht me metër katror, ma s'mujmë me qëllu, po keni me pas shumicën për tyne të kryne. Edhe, po përmen kornizën, për na nuk mujmë me ndryshu tash për vitin 2020 o 2021, na i kena unë si mendimet tona. Si mendimet tona, aqë sa kemë pas mësi se na do të miqur gjitha fshatrat për afërsisht me pas ka pak. Po jo më një fshat
më konë shumë me një fshat më së pasëm. Dua qëllimi kryesor, po për këtë punë të çohet zyrtari financiar, edhe është mirë me ditën, domethënë propozimet që në dhonë, sa janë marrë për investime kapitale, ku kanë më shku, po kjo është kornizë, në qoftë se vendos Ministria e Financave të dinë përmend vetë. Po në qoftë se nuk vendos, vazhdojmë matutje, atëherë kemi pas probleme çdo herë me zyra ndërtimit, çdo herë kanë gjetë gabime për arsye se vetë fjala po tregon për investime kapitale po shkojnë malla shërbime. Qoftë se ka mundësi, ani, po, s'ka problem. Që është edhe njerë thash korniz, edhe që më pyetja është bën një debat publik, është janë ftuar qytetarë të dy javë kanë përmes portale mjetë informati kemi ftuar, kemi pas debat publik, ka pas për 70 vjet. Sa? 18, mirë. Aq sa, o që adhunë njerë po tham pa dallime bre, kam e marrë mendimet e uja kur janë të mira, kur i keni punë të mirë dhe na mendoni mirë, diçka s'ka problem hiç për atë punë, kemi marrë. A do ndikush vetëm mësë? Po no gazmend, veç 2 minuta. Ata provokalet. Si që shtë fjallë. Kryetar? Shkojnë ato mjete, në ato vëdu bugjete. Unë kam qenë të kësyra përpërimit të drejtoria për koce e marrë një apit, kam qenë drejtori i Kuvendit, është që ashtu nuk ka dollë aty, për shkak se e këmë lypë edhe në proces verbal, nuk qëndron e ka me drejt një lindje, nuk qëndron ajo. Po që kemi mujtë në bashkëpunim, me shtu të rrugët aty edhe rrugën Kosova. Kjo ka qenë ai problemi që Faleminderit. Lauret, fjala për ty veç një sekundë se do t'japim fjalën Fadilit, zyrtarit të sesores. Uno Fadil? Fadil, fjala për juve. Faleminderit kryesues, përshëndetje kryetar, përshëndetje për të gjithë të pranishmit. Unë pak a shumë i morra shqetësimet edhe kërkesat edhe të gjithë asamblejisë. Kornizën afatmesme buxhetore nuk kam nevojë më sqaruar se besoj se shumica i keni materialin edhe ato, por deshta pak a shumë nëse më lejohet më nal pse janë bërë çdo ndryshime që janë rrit monat edhe shërbimet edhe janë zvogëluar projektet kapitale. Në Komitetin për Politikë dhe Financa antarë që kanë qenë aty, pak a shumë diskutu që do ta bëjmë si kërkesë Ministrisë Financave që nëse na lejohet, megjithatë që unë po shpresoj nëse diçka për kësaj del, po jo edhe bashkë që shkena thonë, po me siguri diçka nështë do ta kenë parasysh ata, se unë kom qenë edhe me një takim ku ka qenë edhe drejtori i buxhetit dhe financave, që ka thonë që do të lejohet disa mundësi për shkak që vazhdimisht po kem kes klasifikim prej vitit në vit
edhe po kem vërejtje për auditorit, jemi mundu diçka me bo, po tash pak a shumë nuk e di sa do të drejtoria zhvillim ku ke e shërbime publike dhe emergjente janë rrit ato, janë rrit për shkak se janë disa zëra që kesh klasifikim dhe jemi mundu që me i bardh në pjesën e mona dhe shërbime. Të zonë konkretisht është mirëmbajtja dhe pastrimi i qytetit, që nuk konsiderohet që është projekt kapital. Drejtori e din edhe ata, dhe din ata që pak a shumë mirën në këtë sene. Mbikëqyrja projekte investive, edhe kjo është diçka që e rëndon, domethënë projekte kapitale. Të shëndetësia, përmeni Adriani, janë është vitalizimi dhe për funksionalizimin e projektit shteti shtëpiak, janë 220.000 euro. Vazhdimisht që po keq klasifikohen, është funksionalizimi qendrës Handikos, që vazhdimisht po keq klasifikohet, që kemi edhe në të 2017 edhe 2016. Edhe na kemi heke, kemi bajt të monat edhe shërbimet. 2017 dhe 2016 nuk ka kalu korniza afatmesme buxhetore, do të thojnë ta të tjerë që janë konë prezent, pse nuk e kemi bo dhe atëherë. Nuk kemi mujt me bo me të vetëmi në arsyetim se 2016 dhe 2017 të gjithë pranishmit të din që s'ka kalu korniza afatmesme buxhetore. Në 2015 unë në vetë këmë bo, me ish kryetarin kemi bo kërkesë që me i bo disa ndryshime, o konë edhe një qarkore, jo dyshi po ka qenë treshi, ku i kemi bo disa ndryshime, kemi rrit subvencionet, kemi bo disa ndryshime. Edhe prej atëherit, subvencionet nga kanë me 280.909, mos ka pas kush e i lutë. Kësaj here kemi bo një rritje në bazë të kërkesa të njësive buxhetore, po shpresoj që ka me kaluë, po si do që tjetë, qarkoria dytë është përfundimtare që na i mbyll tavanet. Këto janë paka shumë dëshirat e tona, ose për mos me hi keq klasifikime, edhe me u mundu që me i përmisu këtë gabim, se zakonisht auditorët kur po vinë, po kemi keq klasifikime, edhe po morim opinion jo të këndshëm, jo të mirë, pavarësisht se kush është në pushtet, po na si zyrtar kryesor, ose unë si zyrtar kryesor financiar, nuk po kam qef me dalë keq, pavarësisht se kush e ka pushtetin, ose kush ka me arë nesër ose mas nesër. Sido që tjetë, unë kisha kërku për juve që me votu, me të gjitha ato vrejtë, se nuk do me thonë që i kemi po ma të mirën, të mund shumë gjithmonë ka hapësim për përmisime, ka hapësim për me qitë edhe projekte tjera kapitale, ose që janë në dobi të qytetarëve, por kujtoj që e vetmi arsye është që me ikë keq klasifikimit edhe me prum paka shumë në binar që s'paku këtu mos t'kem vrejtje. Ato që po thoni, jo janë ka me pas keq përdorime, asnjëherë nuk është thonë prej auditorit që ka pas keq përdorim. Pavarësisht se cili projekt ose cili mall ose shërbim është ka në prokurim, unë s'paku këtu që jam që sa kohë nuk e di, po ka pas vetëm keq klasifikime që në një formë na ka detyru me ardhë deri të këto përmisime. Në ka që kojmë nëse ka diçka tjetër, po se deshta mu përgjith, po s'mu kujtue. Buxheti 2018 është aprovu me 31 janar, ju keni qenë këtu që e keni aprovu, kush e ka aprovu, kurse mjetët janë aloku me 4 prill 2018. Dhe më thonë me 4 prill. Që do të thotë që ju nështë paka shumë ju kujtohet raporti janar mas që nuk ka pas projekte kapitale. Ka qenë 1/12 e vitit 2017 mona shërbime dhe komunali, kurse projekte kapitale nuk ka pas. Të hyrat vetana këtë bartëra janë aloku me 28 mars 2018. Ato i kemi pas, besoj që i keni pas edhe në raportin janar mars, kurse kjo ka ndodhë për shkak krejt asaj që s'është aprovu me kohë, është një procedurë atje, disa ka shku në Kuvendin e Kosovës, mas nejë në kanë ardhë neve shkresa që është për? Po pa të gjitha. Në më thonë, në bazë plan keshit që e kom dërzuë, janë 87% të alokume në periudën e dytë, dhe më 3 mujoshin e dytë. Në më thonë, ky sa bivje 23% ka më aloku tash në periudën e tretë në korrik. Dhe më thonë javën e partë korrikut edhe alokimet për mjetë e kapitale përfundojnë. Faleminderit, kryesor.
Faleminderit Fadil. Fjalën e ka Laurita Tafaj. Shumë e lehtë është, veç pak si lutna. Shumë e lehtë është sikur ta kishim pas veç Bukoshin ose një fshat të kon lehtë, po i kem 42 fshate. Dhe jam mundu parafërsisht me shku barabar dhe po them që kem me shku parafërsisht vakt edhe në bazë numrit banorëve, nuk mund me shkuar për shembull me një fshat vogël për shembull Dragaçin, sikur që shkojmë në një fshat për shembull Dulë ose Mbledhja. Kështu që sa kem pas mundësi që ajo është, nuk e kena pas ato janë para të gjithë neve bashkë kemi këtu. Propozimet të në kona është ta kanë kërkojnë më shumë, po të qyrëmtarë me qa kemë mësime bëtë, qa që ka pas për këtë vit. S'ka problem. Faleminderit. Floria e Bytyqi. Faleminderit kryesus. Ta përfundojmë që të pikën. Po filloj me një replik me në gjatë Ramadanin. Ka ik. Po e thoni, nështë atë dëgjon. Që, ezbe në gjatë se... Je mirë se erdhe në gjatë. Një replik me ty, personale, drejtë me thonë, edhe ju kur keni qenë në qeveri ju kam kritiku non stop për që nuk është bërë specifikimi projekte. Se ki qenë i zënshëm në mandatin e tyne kur kanë qenë qeveri. Edhe unë kur erdha të ishna duhet, bili këtë ti e kërkoj që ta zbatoni specifikimin e projekte. Mirë po, edhe në fillim mandatit këtyne, qeverisë tashme, kom thonë, mos gaboni, si që kanë bërë qeveria e kalume. Pra, do me thonë, edhe këta e kom kritiku, s'kom thonë që jo. Po, mirë po, edhe me këta kom thonë fillim. Me lem për vorësht. Edhe unë thjesht po do me dhoni sqari. Tash po vazhdoj ku jemi. Po. Jam pro këtij parimi, kësaj kornize. Mirë po, unë kisha pas dëshirë një ditë për fshatin Nishor, për banorët e fshatit Nishor, që ka një problem mjaft për ujtëfishëm. Edhe është etike thjesht për jetë. A keni menduar diçka për këta banor, rreth ujtëfishëm, dhe tjetra, kom pa që ka projekte për rrugë lokale. Unë kishna pas dëshirë të jetë prioritet rruga e Bullakëve, edhe një rrugë tjetër e Brahav, që lidhen me rrugë kryesore që është Nishor Bellanic. Jo në mjaft rrugë të dëmtume që thjesht automjetët kanë pengesa gjatë kalimit tyne. Pastaj, kisha pas dëshirë dhe një projekt për kanalizim dhe ma herët e koncept, jetë parasyshme, si s'është e specifikume kanalizimi për fshatrat Nishorit, edhe në mdoke që s'ka fare, se di a keni marrë për bazë e kanalizimin që është lagja afër shkollës, që thirrën Smokavit. Tash, është me emën ajo rrugë që është thjesht emergjente ai kanalizim. Edhe në kohën e tyne, LDK-s, thjesht edhe banorët kanë kërkuar ato të rregullohet, se është patjetër emergjent, mirë po këta kanë menu që po e hupin e din arsyen pse se kanë rregulluar kanalizim, se janë thotë që po e hupin votat, po faktikisht e hupin votat për këtë arsye se si kanë bënë gjatë tillë, se shumë herë kam thënë kryetarit puno, për Nishor se kemi hup votat, edhe faktikisht i hupën. Edhe rruga ishte në projekt për shans Kostërc. Qysh do të ndërtohet ajo rrugë? Ishte dash me ditë prej drejtorisë shërbime publike. A ka me vazhdu me kubza prej Kostërcit? A ka me vazhdu dish trasim u bë ajo rrugë? Apo ka me qenë e asfaltume? Se patëm kërku edhe patëm premtu që do të bëhet trasimi, është ndo projekti, është bëhet tenderi, se mos po i gaboj këto
termët, se s'jom këtë drejtim, edhe është da buxheti, po asgjë, në gjati e din, ish drejtor. Edhe këto ka pas premtu, po s'dim se çka u bën. Në fund, edhe për fshatin Leshan, po flas, ishin do projektet rrugë lokale. Edhe aty kisha pas dëshirë, është një rrugë mjaft, është rrugë fushore, ka banor, ka ndërtu banor të shtëpi ne jetojnë, rruga e Elisit në gjatë e din ma mirë, se di se me sigurt, mos po gaboj, është thash po, atëre dhe më thonë, po, që ato nuk e dita si, nuk ishin specifikume, thjesht edhe une me vretje kishtë në prapë, në specifikuan rrugët. Në specifikuan rrugët, a dim çka u kryu dhe çka ka më. Faleminderit. Edhe diçka, që për qëndrim ditor për pleq. Unë kom menu do të ndërtojnë ndonjë objekt, ndërsa në që ato banesa, ty qësh, banesa e kaltër që po thonë një kryetar. Ty qësh po të Jo. Okej. Objektet komunës unë e di ato, ama duhet një objekt në ndërtu, institucionet, ajo ma e kapshme për shëndetor. Shumë për që e këtë projekt, edhe thjesht i përgëzoj për idenë që e keni dhënë, mirë po shme që më mirë një objekt dhe shka, përqenjët e gjithë pleshë. Faleminderit asambliste. Rruga për Nishor Bellanic është të punu, besoj që kryet. Rruga Bullakëve është të punu, besoj që kryet. Po. Se i përket kanalizimit, nuk është të shkolla, është të lagja e. Je ka shku me papër, rrip të shumë jam të folë bëzet. Se i përket kanalizimit, mi thonë drejten, edhe unë ju mënuan 2012-2013, po është një problem, pa të është problem privat, disa familje, kanë vendosë 2 familje, nuk dojnë me lonë në asë një aspekt me kalu kanalizimin edhe me pas kanalizima pjesët që kam betë në shtakë të në gjarja. Se për këtë ujt, para 3 ditë jem taku me hidrozionin, kanë metë njerë se dhe sot se kanë ditë që është një bazen i ujt, jenë bo disa shpumje në fshatin atje. Mirë po tash kanë me shku me verifiku sa ka uj për 7-2 orë, kanë me vendos pumpat edhe me shqyur sa ka uj, a ka 2 litra, a ka 3 litra, ose s'ka heq. Kjo ka më banë rëndë parë, masë me shqyrën në qovë se funksionon, dhe më thënë bazeni është, ka edhe 3 litra uj në sekundë, atër mjafton për një shorën dhe besoj që kemi fillu më sjellës. Kanalizimi është problem ma shumë privat, s'është politik, është privat, janë disa njerëz aty, edhe këto rrugë që ja kemi rysh. Përndryshe rrugën që kërkove për Kostercit në fshatin në lagjën Bashnac, besoj që do të më kone fundit, pasi që këto fshatat janë prioritet të kanë, a janë ftarmen ka më bëha me zhavar për arsye se më bëha asfalt është problem më mirë mbajt, po në qofë se kemi bugjet pse jo edhe asfalt me bëha, qofë se më rrim, po besoj që kemi mujtë me më rrim, adin për thamë shtu në fillim. Stojnë përgjigjet tona, se përket saj e qendrës ditore për të moshuarit, nuk kena cek të objekti kalter do t'i këshyrëm pronat ku i kemi, objektet komunale ku janë, nuk e mujtë me më rrim, është ta jem vanu me këtë punë, po kur e gjojmë një objekt ma të favorshëm që i plëson kushtet, edhe në fundit duhet me fillu mi hamar njerëzve që kanë shfryzuar që 10 vite, 12 vite, dikush 18, edhe nuk kanë pagu asnjë cent deri tash. Do të mundohemi po me një komision që ka më formuar pi partive politike, edhe ato vendime kemi marrë në asamble komunale, edhe kemi numër shumë më të prona, që janë të shfryzuar X rastet. Faleminderit kryetar, Shefket Kurgesi. Përshëndetje kryetar, kryesues, kolega asamblesë. Këta kolegët e mi gati gjitha ato numëritit dhe sugjerimit mi kanë morë, gati më kanë metë shumë pak, edhe mos mi hova në juve. Ato shka kanë metën, unë rinë nga legaliteti i fshatit Drenes edhe për vitin 2019 kam vrejtje, është pak kena investime për vitin 2019. I di që edhe bugjeti është i limituar, dhe bugjeti tash dikur e kemi pas 4 milion e gjysë, 5 milion, tash 3 milion edhe di ato që është problem. Mirë po për vitin 2015 kërkoj nga i kryetar që të hyjë në kornizën afatmesme, e shërtojmë prapë për vitin e ardhshëm kur vjen më miratu bugjeti. Mirë po kërkoj që
E dim që kanalizimin do të fillon një pjesë e kanalizimit do të fillon ka augusti, ashtu na ka premtuar kryetari. Mendoj që nuk do dalin ato mjete dhe nuk do kryhet me ato mjete për si vjet. Edhe propozoj që për vitin e ardhshëm supaku 20.000 euro të shtohen për vitin 2019 për me vazhdu atë kanalizim. Po kam dëshirë që njëherë për gjithmonë ta kryjmë kanalizimin në fshatin tonë e mendojmë vazhdojmë me rrugë tjera, me punë tjera. Edhe një kërkesë kam, dihet se gjithë komuna jonë vuan prej mungesës së ujit, edhe ne kemi një ujësjellës në fshat atje, mirë po kaptazhat janë mbyllë shumë. Edhe ka nevojë me bëni një revitalizim i kaptazhave të ujit. Aty më kanë sugjeruar qytetarët që me 15.000 euro do ka mundësi mu kryej ajo punë, për ndryshe mundna me formu një komision, por ashtu nuk ka udhës, me po çush dalin del ujë del jashtë, do mundi mbyll kaptazhat në pyll atje, me pas mundësi një 15.000 euro me qitë në kornizën buxhetore për këtë për 2019. Domethënë kjo kërkesa jonë edhe qytetarëve tonë është që këto mishtu ka nevojë edhe për ujë, po edhe për kanalizim. Faleminderit që më dëgjut. Vlora Neziri. Edhe Gëzim Kryziu i fundit. Përshëndetje për kryetar, përshëndetje për gjithë. Jo, po qatë shumë u bua dhe u vënova që s'jam të ditë kam e anis, po hajtë. Mas pa i du, ja. Jo përshëndes edhe ju edhe gjithë pjesë marrëzë. Mas pa i më shtini me danë të përshëndes zyrtarin ligjor, po, edhe zyrtarin financiar falë se ligjori është tjetëri, orë thash bëni të rëllu, për që kam e po. Edhe përmeni një keq klasifikim dhe një keq përdorim. Normal se auditori ku dje thot keq klasifikim, se keq përdorim dhe na do të më shku dikush ku s'duhet, zyrtar. Kurse du me fillu të rruga Reqonit që përmeni jetoni edhe kryetari që tha shumë për gjana ekspert. Jo, i nëse më rëzit, jo, më shkojnë më hinë mara atje edhe shku pishona për Facebooka. Do të thotë për... Ja, ku që kreja, debitojë, ka karantu. Edhe, se për këtë rrugës, më ka thonë kryetari, më ka thonë të përntime se duhet të mënohet me shtru si vjetë, mirë po, është qatë katastrofa ata që po du me bo politik, po është qëshan, qësh është realiteti për thamë, kurse se për këtë ekspertve, nëse më lejon Asambleja Komunale dhe kryetari, kur të buan 30 ditë janë gjendje me të pun planin qësh dush dhe shkat dush, se ekspert janë, edhe ka 5-6 vite që mirë nga unë personalisht me që ta njërë që janë inxinjera që atje, edhe gjdo moment e di me ka vjej ajo pjesë e ujtë, për thonë shumë pikat shkurta, me dhe bagani s'ka problem se dhe një gjatë e din atë punë, dhe dhe kejta ju që je për biraqët dhe prej vrejshtav, për para për flasë, ju më rritë aty, ku ka në asfalt ka dalë pjesën tjetër dhe ka shku në rejtë. Tash, s'ka që shme dalë pjesën tjetër se ndërtu shtepit dhe vje për asfaltit. Dhe të e pa mund që më përbojnë 3-4 dalje, drejtim të lumit.
Nëse më thoni ato dhe se bëhet korniza buxhetore, jo, po 30 ditë janë gjendje me bo ato ekspert, masi s'paska se masi s'kena kërkuar ekspert kryetar. Kurse vetëm pak të çerdha që e përmendet, më ka interesu ka dikun rreth vitit 2015-16, nuk e di pse se përmend kur kërkush, si bie se unë kam diçka ndaj atij pronari që ka ndërtu një vend ku është i caktuar një lokacion i çerdhës. Fjala është edhe stan barektari. Nuk e dia 2015-16 është uzurpu e vendi i çerdhës. Edhe është marru çast bukura i muri dhe ata tela se çdo 3-4 ditë veç ka e këshyri. Ka uzurpu zotnia vendin e çerdhës. Na po kërkojnë një lokacion për çerdhë. Edhe në atë kohë ku ngrit këtë problem, kur më kanë të ish kryetari më ka thonë nuk kena në renovimi i objekteve që po bëhet çdo 7.000 euro që i përmendet. Do thotë nuk e ka rënimi, nuk e ka fituar si kompani që kishim rënu. Ta filloi fushata u krya e punë vetëm. Do thotë objekti është, po më intereson. Çka është ndodhur në atë objekt, se është uzurpuar ai objekt, dhe pse s'po mirret asnjë mas. Nëse është i tij para i kohë. Nëse është e dedikuar për çerdha, jam shumë i sigurt që është për çet punë. Bilom çka t'ja prishëm çat mura, bëjmë diçka me çto pore suan kuc, s'po ka kush mi përdor. Ja, ka lën. Kurse se përket kryetari i përmendni u konsultu me shefat e grupeve parlamentare kryetar për artimin e buxhetit atë 10%, kryetari unë jam një farë shefi për drejcion, i një farë iniciative edhe se vetë ka kanë dhe Faleminderit Gzim. Kryetara do të fjalën apo jo? Vlora ka një replikë të vogël. Unë Vlora. Përshëndetje edhe një herë. Kryetar harrova me shtu edhe për ashensorin, banesën Kulla, me para pas që sa herë dëmë tani në të bë kërkesë, nga qeveria kalume, më kanë thonë jo se të kemi kojshi, zban, tash pra po vazhdon me të njëjtën. Aty në banesën tonë ka shumë gratë moshuara, ka gratë dëshmorëve, ka gratë të diagnostifikuara me kancer, kështu që ju kisha lutë që na bëni që të mirë. Faleminderit. Faleminderit Vlora, e kemi drejtorin e shërbimeve publike këtu, e kërkojmë fjalën me po. Faleminderit të fillon. Po në bashkim drejta i fundit është edhe besoj që nuk kemi gjë. Faleminderit kryesës. Apo mori pak qetësie. Ja. Doshta ne kam një kërkesë kryetar për Maçtev për 2019 nuk ish para po asnjë investim. Kam një kërkesë për një rrugën Shabanua, që është me të vërtetë është e pakalueshme, nuk është rrugë e gjatë, është diku rreth 180 metra. Me po në kohë të vjeshtës e dimit ata banorë nësë ndalin. Nëse ka mundësi që e rrugë me i për 2019 nuk isha mirë. Edhe të lagja bogëve është vëmë me intervenu në vitin 2020. Kam kërkesë që me hinë vitin tash për 2019. Faleminderit. Të lagja bogëve janë parapane dikun në gjatë 20 mjera për rregullimin e rrugës që lidh papazin në Greqefsën të Giri që del. Qofse ka mundësia e punë më kryesjet me ministrinë, atëherë çdo parë është mundësi, domethënë masi është Greqefs, ka mundësi çdo parë me gjujt, masi që është pjesë e asaj. Po do të mundohem me shfrytëzu ministrinë, ku më thonë s'ka mundësi me ardh me prej shërit pa kryer atë rrugë. Mirë, po aty është bëni gabimi është bërë për ty, jo për neve, po parët janë të parapone, po do ta lëm maksimum. Që kryeta e punë me ministri, atëherë ato parë janë të parapone dhe shkojnë të bogët. E për luftë, po për Maçtev nuk harrova, e kem plan, kem me kry Maçtevën, kem kry shumë Maçtev, po kur janë pyetje 20 metra rrugë, ka dikush të mundësi që nështë pas problem me kry. Të luftat, unë plotësisht jam i pajtimit, po të qyrëm të krymë gjithë luftat, qofse më jem të mi mbrojt gjithë banesat, është mirë mi kry gjithë luftat, po mes me bo dallime. E di që ajo banesa është pak më gjatë, po të pesho disponim me krejtë dhe besoj të qyrëm qysh kem mundësi me gjetën, se nuk e kem. Po, mirë, me shtin funksion.
E këqyrim shka ka mundësi me bë, kemi bë, po në bashkëpunim njerë po thamë me juve. Po sot është veç i uja, është i krejtë, më sëronë. Mirë, atëre e qesëm votim, kush është për? Kundër s'kemi, abstenime jo, unanimisht miratohet pika e 3 e randit të ditës. Koniza. Edhe një pikë kemë, edhe një pikë kemë se ban, 15 minuta pauzë, 15, 20.
Apo fillojme? Zbo, që tonë që kam mësu s'ban. Po më shumë të zonë? Në unë e bërë një bravo që fuq 50 euro. 2500 euro për një mandat. Dhe bili tash kam e kërkuar. Ju kisha lut më ulej. Për 6 muaj si ke mua me dikë. Po është drejta jame. Ju kisha lut më ul në përvene. Gzim. Apo fillojmë? Mbyllë që atëherë të po. Po fillojmë me pikën e 4, shqyrtimi i projekt rregullorës për rregullat e punës për institucionet shkollore për stafin udhëheqës, mësimdhënës, nxënës dhe stafin mbështetës. Drejtoria e Arsimit e ka përgatitur projekt rregullorën për rregullat e punës për institucionet shkollore, si dhe për stafin udhëheqës, mësimdhënës, nxënës dhe stafin mbështetës. Kjo rregullorë është hartuar në bazë të ligjit numër 03/014 për veçërisjen lokale, ligji numër 03/L/065 për arsim në komunët e Republikës së Kosovës, ligjin për edukim parashkollor numër 02/L/52, ligjin për arsim dhe aftësim profesional numër 04/L/143, ligjin për punë numër 03/L/212. Gjithashtu kjo rregullore është bazuar edhe në kontratën kolektive të datës 18/04/2017, si dhe në ligjin numër 04/L/032 për arsimin parauniversitar në Republikën e Kosovës. Andaj, të nderuar delegat, kërkojmë nga ju ta keni parasysh që pas diskutimeve të miratohet kjo rregullore e punës për arsim së të mirë nxënësve tanë si dhe mësimdhënësve tanë në komunën tonë. Atëherë e hapëm debatin për këtë pikë. Dardan Berisha. Edhe një përshëndetje për gjithë. Ne në grupin parlamentar të PDK-s ne mbështesim këtë ndryshim rregullore. Jo pse unë kam qenë pjesë e këtij komisioni, por unë para vetes i kam dy rregullore të vitit 2013 dhe 2018. Dallimi mes këtyre dy rregullore është shumë i madh. Rregulloria 2013 ka, me sa di unë nuk ju kemi referu fare rregullorës 2013, por është shumë i ngurtë në aspektin profesional, ndërsa kjo rregullore përmban diku 60 faqe dhe ju ka referu udhëzimeve administrative dhe ligjit për arsimin parauniversitar. Disa ndryshime që janë bën po i referohem të ndarja e fonditorëve, kodi ose standardi i veshjes nuk ka qenë, tashti është, konkursi për vendet e punës, ndarja shpërblime për nxënës, mësimdhënës dhe klasë, ndryshimi rregullorës për ndarjen e bursave, kjo do të bëhet me tutje, mosat ndëshkuese për mësimdhënës, të cilët mungojnë parasyje, pra ndalesa në pagë, koordinatorët e cilësisë, ndryshimi në orë për mësimdhënësit parafillor, edhe mësimi shtesë i obliguar. Këto janë disa pika që ju referova unë që janë bërë disa ndryshime prej vitit 2013 në vitin 2018. Thashë edhe në fillim, kjo rregullore është bërë për ndryshimin e cilësisë në arsimin parauniversitar në komunën tonë, dihet në bazë të shumë statistikave kanë treguar që nuk jemi në gjendje shumë të mirë dhe nuk lën shumë për të dëshiruar. Andaj kërkojmë edhe unë si grup parlamentar i PDK-s, por nga gjithë kolegë tjerë që ta votojnë një gjë të tillë,
mos të futim dhe mos ta politizojmë në gjë të tillë, por ajo që është me rëndësi, edhe për mua, por edhe për gjithë, është futja në funksion të kësaj rregullore. Atëherë, kompetent për patimin e saj është e gjithë struktura organizative e institucioneve arsimore. Për shembull, organet e qeverisë shkollës, organet profesionale, organet përfaqësuese, shërbimet profesionale, stafi i mësimdhënësve dhe stafi teknik. Këta janë përgjithësi që kjo rregullore ta merr kohën e duhur. Unë shpresoj dhe mendoj që do t'i referohemi kësaj rregullore që nga shtatori, edhe kërkoj nga të gjithë kolegë që ta votojnë për. Faleminderit Dardan. Fjala është për Alban Berishën. Faleminderit për fjalën e nderuar kryesues, të nderuar asamblejist, kolegë deputet, të nderuar kryetar, të nderuar drejtor, sidomos drejtori i arsimit, që drejtori i arsimit faktikisht është edhe sponsor e këtij akti. Unë nuk do të lëshona në substancën e kësaj rregullore apo këtij akti, pasi që përbranoj faktin që nuk jam ndaj fare ekspert i arsimit, po të bazuar disa akte tjera që rregullojnë fushën normative, sidomos në udhëzimin për standardizimin e akteve normative. Edhe për juve kolegu Dardan që thatë ka qenë një rregullore shumë e ngurtë edhe e shkurt, faktikisht po them që rregulloria nuk është akt që shkak bën mend do të në vendos aty. Dhe një po them, pa ulshu në substancë. Mund me fol kolegë tjerë të cilët e njohin substancën e arsimit, unë e them që është një rregullore faktikisht me 60 e diçka faqe që kanë ardhur të përshtypjen që është një akt legjislativ. Faktikisht rregulloria e rregullon një fushë caktuar qëllimin. Jo, mulia da dhanë vetëm të neni një, që është qëllimi, jo, ti e murë rolin pak e mbrojtë, të neni një. Faktikisht të qëllimi është shumë konfuz, qëllimi mas pare. Ku, udhëzimi administrativ për standardizim thot, që çdo akt duhet më konë ma i shkurt edhe ma koncis. Faktikisht këtu koncizitet nuk ka hiq, sa është shumë i gjanë. Fakt, i përmeni në preambullën edhe kryesuesi i asamblesë që i përmend dikunja 5 ligje, për të cilit derivon kjo rregullore, edhe njëherë për përsëris, rregullora me qëllimin që unë nisë më krijoj kjo rregullore, unë e përkraj. Edhe më vjen mirë që fakt u marr një iniciativë ma mirë me qujtë për ndryshimin e rregullores, se ka pas rregullore të marrshme, nëse u kanë qëllim me rregullu një çështje caktuar. Unë e tash pa ulshu, se nështë është një çështje e rregullune që s'ka qenë rregullune, por nuk ka pas nevojë këtu si për shembull e kem të 1.7, ndalohet çdo formë e diskriminimit. E ka vënë kjo këtu fakt, por nuk ka qëllimi me rregullu këto. Fakt. Tani kemi të lirimet për fëmijët, që shkojnë fëmijët që vinë nga grupet e rrezikuar lirohen nga pagesa. Unë mendoj që kjo ka nevojë më rregullu me një akt veçantë lirimin nga pagesa, jo vetëm i kësaj kategorive të fëmijëve, po kjo i në rregullimin e lirimit për këtë kategori të tjera, domethënë kategorive financiare. Real, unë e përkraj një rregullore të tillë, por kërkoj nga ky komision, nga ky grup punues që e ka bërë këtë rregullore, që me shkurtu edhe një herë, me shkurtu edhe më fokusu në çështje të caktuara çka ka ndesh me rregullu me këtë rregullore, pasi që këtu qysh besoj janë shumë nene edhe shumë dispozita të ligjit copy paste vendosme këtu. Kështu që mes na ndodhet që më apeloja me na kthy jo për ligjshmëri, po për standardizim. Faleminderit. Faleminderit Alban. Dardoni kërkoj replik, dashur? Ja, përshëndes. Du me luajt rolin e kryesuesit, s'kam qenë kryesues, por megjithatë kam qenë vetëm një ideator për me funksionu ndryshe. Thash në fillim që kjo rregullore është bazuar në bazë të udhëzimeve administrative dhe ligjit për arsimin parauniversitar. Ka shumë pika të cilat vetëm janë shtu kurrës janë në vitit 2013, tash në vitin 2018 janë shtu, janë specifikuar, janë precizuar shumë sene.
mirë është me e studiu mirë, nuk është të thanë veç me lexu, por është mirë veç me studiu mirë, edhe besoj që këtu stafi i punës e ka një çështje pak më të kompletuar. No, s'ka. Po jam shora fjalën ka. Asis. Faleminderit. Duke nisur nga parimi që kur një cohet do një rregullore, normal që pritjet janë bërë diçka më mirë, pra të sistematizohen gjërat. Por në rastin konkret, ne kemi një rregullore të miratuarve në vitin 2013 dhe po mundohemi të bëjmë disa plotësim ndryshime, nuk po shoh diçka që domosdoshmë është bërë diçka keqërisht, siç potencohet një rregullore e re. Nëse asaj e demonton, po. Ndërgjo. S'po them se s'është bërë kur gjatë, lutem. Unë pak për vërejtët e mia, domosdoshmë atë sa ka mujt me lexuesën normal me fushën e arsimit, ndoshta jam pak laik, por atë sa ka mujt me vërejtë rregullore, se më ka interesuar pak konkretisht me po edhe ndryshimet edhe ato. Po nista kështu ty specifiku disa pika ku i kum asi. Domthonë në nenin 9-13 ku thuhet nxënësit janë organ qeverisë, ndërsa më njëherë në nenin 14 thuhet janë përfaqësues tash, ose janë qeverisë ose janë përfaqësues. Domthonë këtu është një diçka që domthonë komisioni vazhdosh me ndryshu. Pastaj teknikën 29, çka keni menduar domthonë me nocionin me simullues mbështetës. Nuk e di a parashihet kjo me ligj edhe ku jeni bazuar, domethënë në simullues mbështetës nuk e kam si nocion të qartë çka është. Te neni 47-48 duhet të hequr komplet, sepse në çdo kontratë specifikohet që për postë detyra të para me kontratë punëtori angazhohet edhe në detyra shtesë nga provëri, kur të gjitha veç janë në nenin 46. Neni 51.6, domthonë aty është fjala për sjelljet e fëmijës, si ka mundësi domthonë prindi me njoftu kujdestarin apo drejtorin për sjelljet e fëmijës, kur dihet që kjo rregullore po bëhet për shkollë, jo për shtëpi. Domthonë është absurditet kjo pak. Te njeni 17.2, nëse s'është drejtori, potencohet zëvendës drejtori, që është normal me ligj, por nëse nuk ka zëvendës drejtor, kush duhet të jetë nuk është specifikuar. Domthonë duhet specifikohet të shkollat, të shumica shkolla nuk kanë zëvendës drejtor. Kush, po nuk është specifikuar, kanë mujt me rregullu këto. Kush është ai që e bën këtë punë? Te neni 71, është absurd, domthonë që një arsimtar mungon tërë muaj dhe në fund i ndalet veç 5% e pagës. Domthonë shkruan 4 orë e dënimi i tij veç 5%. Domthonë ai mund në arsimtar mos varton vitin, edhe në fund më ndot një rrugë, edhe në fund më thonë në rregull jemi, një rrugë mangë. Domthonë po se dita sa në konflikt me ligjin kjo, apo e keni në udhëzim administrativ në bazu, nuk e di. Domthonë kjo thash veç vërejtjet unë që i kam, domthonë se nuk në nenin 71.6 ka dënimi të theksuar edhe pa bazë dhe nuk dihet domthonë a është në pyetje domthonë dënimi që vlen për drejtorin që aty po thotë nën punë si ai ky, domthonë ka shumë terma, a është domthonë për drejtorin që kjo se aty në krye titulli thotë për drejtorin janë mosat. Në nenin 71.6. Në nenin 19.18 nuk është kriter që është fjala për klasën më të mirë ku keni bën. Tash kush u kon komisioni din. Për klasën më të mirë. Domthonë kemi marrë kriter suksesi për gjithshëm i klasës, ku mund për shembull një arsimtar i caktuar në tu këtë pasë më shpom. Domthonë i mësimit klasor këtë pasë që edhe shkollën klasa më e mirë. Mundet keni mujt me para për shembull në bazë testit komunal ose diçka tjetër, po jo më thon klasa më e mirë, se çfarë kriteri është ai? Po jo, po është fjala për klasë, kemi shkollë klasën më të mirë në shkollë. Në rregull, inshallah, domthonë ne thash po jeni shumë mirë, shumë mirë. Pastaj nuk keni njësi moce, domthonë suksesin, disiplinën, higjienën, çfarë njësi moce i keni për këto? Derisa nuk i keni këto kritere, si keni menduar ta përzgjidhni klasën më të mirë. Domthonë këtu mund më bësh shkelje edhe kanë ja në bazë preferencat. Neni 19-22 kriter thuhet kualifikim profesional, na e dim që pa u qenë profesionist nuk mund të inkuadrojnë në shkollë. Domthonë kritere keni marrë për me përzgjedh mësuesin më të mirë, kualifikimin profesional. Ose çfarë ngritje cilësisë do të ishte siç e keni vendosur kriter moshën. Ti mund ta respektosh për shkak të moshës, por jo të themi që është më i miri, pse jo më i vjetër.
me sa ka mujnë me po këtë projekt rregullore, se pari ka gabime drejtshkrimore, pastaj gabime teknike, gabime në radhitje dhe po kështu ka mos analizë të duhur. E them pse ka edhe analizë të duhur. Për shembull, pyetja e parë drejtuar këtij komisioni është sa mësimdhënës janë përfshirë në artim, sa nxënës, sa prindër, sa drejtor, sa takime ka mbajtur ky komision në përbërje të plot, sa diskutime publike janë mbajtur nga ky komision me mësimdhënës, prindër dhe nxënës. A është diskutuar kjo rregullore në nivel të ekspertëve të DKA-s? A është organizuar tryezë me drejtorët shkollave për shqyrtim, hartim dhe aprovim të kësaj rregullore? Sa siguron kjo rregullore që politika të qëndrojë më larg shkollave apo përkundrazi përrezidimon politizim edhe më të madh? Duke e parë që shumë nga këto pyetje mbesin pa përgjigje nga komisioni, pasi që shumica nga këto faza që i lartësika nuk janë respektuar, atëherë mund të themi që ky dokument duhet të rishikohet nga fillimi dhe pastaj të na sillet në asamblee për miratim. Me respekt për komisionin, pa më pas. Faleminderit Ardian, fjala është për Aziz Bytyqi. Përshëndetje kryetar, kryesues, anëtarët Kuvendit, ju drejtora dhe gjithë pranishëm. E para me shumë respektin që e kam për Ardionin, po m'je këtë se durna me thonë që nuk janë ke informu në dëmonë sa i takon këtë procesit se si ka shkua çështja kësaj rregullore, për do i sa keni pas një anëtare në komision. Dëmonë kjo është, po m'habit pse, kemi pas 8 takime, 8 seansa, dhe në këtë rregullor janë përfshi ekspertët DKA-s, janë përfshi mësimdhënës, po janë përfshi edhe njerëz të subjekteve të politike të cilët kanë qasje në fushën e arsimit. Sa i takon debateve publike, në çdo shkollë janë bërë debate për këtë projekt rregullore. Nuk po du me mbrojt rregulloren se unë s'jam kryesues, as nuk jam sponsoros si kësaj rregullore, po thjesht unë po du me elaboru punën, kontributin që kemi, po kemi qenë 8 seanca, të paktën ka 2 orë, ka qenë një vendim i kryetarit ku janë përfshi këtë përfaqësuesit e partive politike, ka qenë Loreta, Dardoni, unë, disa drejtorat shkollave, dhe unë po tregoj që kena vepruar në shkolla. Në shkolla ka shkuar drejtorët, të gjithë drejtorat shkollës, ju ka shkuar me email ky dokument fizik, ata kanë pas obligim me i taku e kryetarët aktiveve, ne si kryetarët aktive kush jemi kon, kemi marrë obligim me informu anëtarët e aktiveve tjera dhe ata kanë pas kohë në dispozicion për me dhënë vërejtjet e tyre. Me hy tash për nene, ti shumë nena kjo prejk me të vërtetën në sënimoj men gjitha të nene që me të do përgjigje për se... Ardi, po, absolut, do me thonë, duke e vlerësu interesin tanë për këtë rregullore, maksimalisht, unë e kam shumë problem me t'i specifiku këtë nene që i përmene, se t'i përmene shumë nene e para. E dyta, nuk po thamë se kjo është një rregullore temi perfekte. E para në parim duhet me ditë çka është rregullorja. Por rregullorja është akt me fuqi nënligjor e cili funksionin kryesor, e cila funksionin kryesor e ka konkretizimin e ligjit. Ku ndryshon? Në fakt kjo nuk ka ndryshim rregullore, se nuk ka ndryshuar rregullorja 2013, por kjo është rregullore krejtësisht e re. Dhe s'kemi nevojë domethënë thjesht ku ndryshon, sepse mjafton na me ditë që kemi udhëzime 2014-s, 2015-s, 2016-s, 2017-s. Pra asnjë udhëzim këtyre viteve nuk kanë qenë 2013, sepse këto vite që sapo e përmenda kanë ardhur mas 2013-s. Në kjo ju ka referu udhëzimeve të 2013-s. Ideja është, përfundimisht po du me thonë, problemet në arsim asnjëherë nuk i kena pas për shkak se ka mungu infrastruktura ligjore. Jeni të bindur këto, besoj që i pajtohemi gjithë. Problemet në arsim janë për shkak të vullnetit të pashallarëve të shkollave për t'i zbatuar ligjet. Dhe tash me këtë rregullore kemi thjesht jemi më në funksion sepse drejtori i shkollës e ka rregulloren përpara, nuk ka nevojë me filozofu, me lyp udhëzimet, ja janë këtu, ja është këtu, ja s'është. Edhe unë profesionalisht muj me gjet nene që dhe kum gjet praktikisht dhe kum ngrit zonën, aty kanë qenë përfaqësuese të këtë partive politike për nene të caktuar të cilat janë në kolezion Albania e din kundërshtim me njëra tjetrën. Po megjithatë ne mund ta miratojmë këtë rregullore dhe me kalimin e kohës mund ta ndryshojmë një dispozitë. Unë personalisht kum pas vërejtje për shembull për një dispozitë që është në një dytë më një herë që e precizon çështjen e numrit të orëve në praktikë profesionale, e cila i referohet domethënë kryesisht 2 shkollave
dhe që cënon interesin e mësimdhënësve dhe kur një nën tjetër i 2022 fraksion 2013 e cakton numrin e nxënësave. Tash nëse duhet mi zbatu të dy këto nenët. Sa i takon çështjeve të mirënjohjeve që fole, çështjeve të vlerësimeve. Tash ne nuk duhet me paragjyku politikisht çdo sen. Domethënë me thonë atje dikush ka interes, më javçit këtë pasë dhe kjo kompetentore klasa më mirë, nuk shkon kështu. Në arsim kjo punë nuk shkon. Sepse në arsim nuk merret vetëm çështja e vlerësimit, por çështja e mungesës, çështja e vërejtjeve, thyrjes notave, cielleve, edhe ka shumë indikacione bazë të cilave ti mundesh mu bazu. Ne deri tash e kemi pas të kundërt Ardian. Sinqerisht. Domthon kemi pas për shembull kundërshtim me kriteret dhe mozimet ligjore kur kanë marrë për shembull mirënjohje që definitivisht janë kon letra pa vlerë për mendimin tim, mësimdhënës të cilët as nuk kanë pas normën e plot, as nuk e kanë pas kualifikimin, as nuk kanë pas klasë, as nuk kanë pas kujdestari. Pra janë vlerësuar domethënë thjesht janë vlerësuar në mënyra jo të duhura, s'po du me fol fjalë tjera, dhe gjëja më e shëmtuar në këtë shoqëni është që ta fusmi politikën nëpër shkolla. Po përfundoj vetëm me një fjalë, se s'po du as mi gjyku ata deri dje, as mi paragjyku këta që janë së dëmas, sepse unë jam një antar i Kuvendit si ti, njëjtë jemi. Por një gjë duhet me ditë, ata që kanë politizuar arsimin deri dje nuk kanë qenë në funksion të shoqërisë dhe ata që menojnë me fut politikën në arsimtarëve nuk do të jenë funksion të shoqërisë. Dhe në ta gjojnë funksion të kujt janë. Kaq. Faleminderit Aziz, fjalën ka Gëzim Kryziu. Po që njësët fotografimi kanë qu. Përshëndetje edhe njëherë. Në të gjithë dim se për çdo vit numri i nxënësave është duke ra, edhe unë kam brengën time se për shembull diku me 10 norma janë më pak se vitet e kaluara për shkak të numrit më të vogël të nxënësave, edhe e përgëzoj ata që kanë punuar këtë rregullore. Edhe pika parë që më pëlqen më shumë dhe që po thuhet tu në shërbimin profesional me pas psikolog dhe pedagog. Dhe mendoj që është shumë e zhëllone se sidomos shkollat e mëdha me pas psikologët dhe pedagogën, por për shkak të normativa që janë zhvilluar, për shkak të numrit të rëndë nxënësa, çush do të mundja me marr në këta psikolog edhe këta pedagog. Dhe çush ka mundësi me marr kur na vesh kena të pric në anën profesionale të profesorëve ose simdhënësve. Kurse sa përket rregullores i përgëzoj, është një rregullore për mendimin tim shumë e mirë po edhe kur të çomi me kundërshtu në rregullore, për shembull thonë ashtu që tu s'është mirë me dhënë propozimi që është mirë. Veç me thonë s'është mirë dhe me dhënë propozim që është mirë. Kurse edhe njëherë kam problemin të pedagog dhe psikolog. Shumë ka nevojë shkollat, po çysh do t'i marrëm, çysh do të bëjmë pagesën e tyre, edhe kam një pyetje të mirëmbajtjes së grojës qendrore, të fakisti. Thot ai kur të merret puna është veç për mirëmbajtjen veç për çdo mirëmbajtje, punë tjera nuk ka. Veç për xhemen qendrore ka edhe detyra tjera. Faleminderit. Faleminderit Gëzim. Po shkojmë me radhë. Lejmë në fund, drejtor. Po, uno. Loret. Dhe në është në kohë kërkesën edhe herën e kaluar për kryetarë që përshtatori ka psikolog, aty do të përmendet të javësashme, pas ke kot po nesër. Edhe duket se doktoresha ose dikush ka thënë se shumë a nevojshme është ka psikolog ose ndalla psikologjistë. Ka rregulluar një farë që me ardh pacientët psikologj. Faleminderit, Lauret, fjalën e ka Leonor Shala. Faleminderit kryesues, unë nuk dashta me marr fjalën mirë për pak nxita për debatat që ndodhen. Përgjithsisht kjo rregullore është për shkrim i udhëzimeve administrative, të cilat janë fuqi, edhe ligjit për arsimin paror universitar. Por është rregullore në rregull. Problemi është rregullore sa zbatohen dhe sa ka komuna kapacitete për me pas zbatimin e tyre.
s'po kemi probleme. Unë nuk isha dasht me u lidh kolegu im i nderuar Azizi që thotë pashallarët se masanej dol edhe te drejtorat mirë po u thirr edhe te ndikimet politike. Unë mendoj që të dyat janë problem. Bile kjo e dyta është ma problem. Duhet me elon larg duart politike prej zgjedhjes së drejtorave edhe prej sistemit komplet arsimit. Ne që problemet themelore kemi këtë. Nëse te kalojmë këto dhe shkojmë drejt përmirësimit, kemi me po ndryshim të gjendjes. Përndryshe rregullore udhëzime, si do të quaj ligje në fuqi, kemi pas çdo herë, mirë po edhe mundësit, kapacitete njerëzore edhe vullnet politik sa ka për zbatimin e tyre. Faleminderit. Faleminderit Leonard Besa Kuqi. Përshëndetje kryetar, përshëndetje kryesos, kolega asamblejës, drejtor. Unë e përshëndes këtë iniciativën e punësimit psikologëve, dihet se është shumë e nevojshme, edhe deshta mu kyç shumë shkurt të shërbimet profesionale, detyrat dhe përgjegjësitë e psikologëve. Dihet se konfidencialiteti apo fshehtësia e gjatë seancave psikologjike është bazë për fillimin e seancave. Kisha kërku nga grupi punus nëse është e mundshme, mu fut si pikë të ruhet konfidencialitetin ndërmjet nxënësit edhe psikologët. Kur të kërkohen raporte prej psikologut, mu ru ato konfidencialitete, mu paraqit ato çka kërkohen, jo fshehtësitë që janë brenda seancave. Kjo nashta ekziston, besoj që ekziston edhe si rregull administrative, po, ku ta ketë përpara rregullore, kish me qenë shumë e mirë edhe ma funksionale. Besoj që secili profesionist e din këtë farë puni, po kur është e shkruar, është pak ma profesionale. Faleminderit. Faleminderit Bes, Rilind Krasniqi. Që shtatë Ardani pa dash me politizu këtë çështje se në parimin mbështesëm është një rregullore shumë e mirë, besoj që do të ketë produktivitet. Ne kam vetëm një pyetje për kryetarin. Te neni 20 ku thot udhëheqja e shkollës, drejtori, zëvendës drejtori dhe administratori. Drejtori thot zgjidhet sipas konkursit nga drejtoria komunale e arsimit e komunës së Suharekës. Ndërsa kryetari ka thënë që drejtori do të gjejë këshilli i prindërve. Është mirë interes publik me sqaruar këtë çështje, domethënë çush do të shkon. Faleminderit. Asnjë kryetar nuk ka pretendime me shkel ligjin. Kuptohet që kryetari zbaton ligjin që në fuqi, po kryetari bashkëpunon me bordin e prindve, edhe vjen përfundim, domethënë një person i cili ta merr detyrën me vazhdu punën. Edhe çdo kryetar nuk ka drejt me shkel ligjin, se mund me shkel ligjin. Konkursi shpallet zyrtarisht që ka pas te shkolla teknike nuk ka pas. Ka nguru veç një përsërit. Jo, më konë shumë i vedishëm dhe di shka e bajnë, dhe ta që më konë i vedishëm dhe qatë metodë jam të vazhduhe, njëti në rast e kia edhe në Vranic, e kia edhe në Blac, edhe në shumë shkolla qera, edhe ki me pas vazhdimësi. Shumë i vedishëm më konë që kam thonë. Edhe ka me vazhdu njëjtë, po ligji se shkeli. Ligji nuk e shkeli, a ka me vazhdu, që shkëm thonë që shto ka më thonë. Faleminderit kryetar, fjala për Vlora Neziri. Dhe njëherë, kështu, nuk kam një kërkesë ose një pyetje, kur mund të parashihet që të paktën një shkollë të punojë me orar 8 orë. Domethënë, unë kisha propozuar që ta kemi një të tillë, nëse nuk janë kushtet edhe me participim të prindërve, pasi është shumë e nevojshme sidomos për ato familje ku punojnë 2 prindrit, pasi që është edhe rrezikshme që fëmijët e moshave të vogla t'i lënë mbet në shtëpi. Për shembull, punoj unë, punon burri, ku t'i lëm fëmijët? S'ka kusht. Çerdhe nuk mujna mi çu, qysh kish me mujt me bon një shkollë të tillë. Faleminderit. Na nuk mujmë me dalë jashtë ligjit, edhe pse punohet rregullorja, aty ku bani pak më herët Besa që bani pyetje, ajo është e mbrojtur, domethënë te ligji për mbrojtjen e dhënave, na me dasht nuk mujmë vepru ndryshe, pasi që është ai marrëdhënia mes pedagogut edhe mes nxënësit ose psikologut.
Po është e parapone me ligj, domethënë na shkosh e parapone me ligj, na nuk mundim, se kjo është rregullore. Edhe këto nuk mund vendos drejtori i arsimit as asambleja, po kjo është e parapone me ligjet që janë në fuqitë e Kosovës, domethënë nuk mundim na me bë diçka. Po nuk mundim. E kanë përvu, po më duket me një shtimje, po ka çast probleme që po ka probleme të mëdha. Ka probleme të mëdha. Faleminderit, po në përfundim. Gjemal Kavashi. Përshëndetje për gjithë pranishmit. Përshëndes edhe komisionin për këtë punë që e ka bërë. Unë personalisht kum prit pak më shumë diçka rreth regjistrimit në nxënësve, sidomos në klasën e 10. Edhe kum prit që këto ligjet përshtaten me këtë rregullore që të jetë të aplikueshme, që të mos na krijojnë të situata çfarë kemi tash. Gjimnazë shkojnë shumica nxënësve të mirë, ndërsa në 2 shkolla tjera shkojnë nxënës pak më kualitet më të ulët. Kum prit për këtij grupi punues që do ta nxjerr një rregullor ose një parim harmoni me ligjet që janë ekzistuese, që të inkurajohen nxënës të tjerë të mirë të shkojnë edhe në shkollën teknike, edhe në shkollën sekondare. Nuk po e shoh. Te regjistrimi i nxënësve vetëm është përshkruar procedura e regjistrimit sa mu ka afru mund. Unë sa kam të regjistrimet, kështu është materiali. Lutem, veç pak ta kryj të nxënës. Unë kum prit diçka më mirë, diçka për shtatjen kushteve lokale tona të komunës tonë, që të bëhen përpjekje të shpjegohen nxënësve klasë 9 përfundim vitit atje, që është përdorur kjo metodë doherë, që të identifikohen nxënës se ku i kanë prioritetet e tyre, aftësitë e tyre më të mira, e të mos na grumbullohen nxënës keq shkëlqyshëm gjimnazë e shkolla të tjera të na shkon nxënës më pak me kvalitet më të ulët. U fal që nuk ka ndikime politike në shkollë, po na që po intervenojmë të regjistrimin nxënësve gjimnaz me nota jo të mira në gjimnaz, që to janë ndikimet politike që po i bëjmë na. Gjithë kemi bërë këtu na, po s'pi tregojmë na. Faleminderit. Faleminderit Gjem. Fjala e fundit është për Salim Bytyqin. Edhe masanet të japim fjalën drejtorit të arsimit. Po s'ka tjetër. S'ka tjetër. Përshëndetje për gjithë, nuk e di cilin se kemi përshëndet personalisht, po shoh se ka këtu shumë pranishëm e mas shumë të OSB-n dhe përshëndesim kësaj radhe, të tjerëve besoj që jeni të kënaqur gjithë. Nuk e di pse po e shndrojmë këtë foltore në dëshira për të shprehur për të thënë s'ka dim dhe sa s'dim. Në një moment caktuar kur unë isha të lexuar këtë material që e kisha në dorë më herët, vërtet tentoisha me gjetë një zgjidhje përmes asaj se cili ka qenë ai person i cili ka bën këtë rregullor dhe cili ka qenë ai më hershëm që ka bën rregullor tjetër. Edhe erdhën në përfundim se me dashjen time personale nuk mund të më rri në definicionin të cilin ky komision e ka pru dhe që ka shtjellu me saktësi. Nuk është të thonë se u din me bën gjithçka që duhet me bën, po kanë bën atë që duhet me bën dhe besoj çdo kusht tjetër nuk ishte më bën siç kanë bërë këta. Prandaj, nëse vim në debate, nëse vim në analizë pse e bën, pse s'e bën, pse e tha, dalim sikur jemi Suharekë dhe vërtet ata cilët na kanë votuar, ata cilët nuk dim pse ne po debatojmë kaq shumë, dhe pse po do me tregu vetveten se dim diçka, do të mbeten të zhgënjur dhe nesër do të thonë cilës partia dhan votën edhe kush janë ata që na përfaqësojnë ne. Pajtohem me gjithë ata që kërkojnë me zgjidh problemin përmes burimeve tona personale, por nuk pajtohem me ata të cilët kanë notë politike, që kanë notë për të thënë diçka, sa për ta mbuluar vetveten se fola në emër të politikës time. Prandaj, mos ngarrendmi cili mund me nxon vendin e parë, cili mund me thonë ma keq për një politikë caktuar, por të themi, kjo është një rregullore e cila duhet të aprovohet, e cila është për të lakmuar me punën atyre që kanë punuar, sepse besoj që kanë punuar vullnetarisht dhe kanë dhënë gjitha më të mirat. Unë asnjëherë se gjeta vetin ku mund me kundërshtu diçka. Për shembull, po e marr një shembull aty ku ishte te bashkëpunimet profesionale. Ndoshta e pash vetin pse mjeku nuk është aty. E pash sikur mundësi që duhet me qenë mjeku, por megjithatë prap thash, është mundësia që mjeku të inkuadrohet pastaj. Por megjithatë, të gjithë këto që do të inkuadrohen aty vërtet janë të mirë. Edhe në anën tjetër, nëse ne themi, është kjo ligj, është kjo kushtetutë, është kjo
akt madhor e tjera, nuk ka që s'është e vërtet, dhe kjo është një kushtetut në veti, dhe arsimi du ta ketë një kushtetut, sepse ne po shohim degradimin e përditshëm të rinisë tonë, degradimin e mësimdhënësve, degradimin e gjitha të mirave që kemi bërë deri sot. Po megjithatë, me këtë ndoshta do të lëmë hovin të keqës. Zoti kryesus, zoti kryetar dhe ju gjithë të pranishëm, unë kisha kërkuar që çdo rregullore, pa marrë parasysh sa ka vlera, të votohet dhe të miratohet, parasysh se vërtet ka vlerë çdo gjë që bëhet për të mirën e këtij vendi dhe për të mirën e kësaj popullate. Faleminderit, nuk deshta me dalë fare në fotore, por më shtytet ju të cilët vërtet po tentoni vetëm me bë tre punës të mirë me bë të keqe. Është një punë që shkëlqyeshme, s'ka më thënë tjetër. Faleminderit. Faleminderit Sali Bytyqi, fjala për Florie Bytyqin. Faleminderit kryesus. E përshëndes komisionin për punën që e ka bërë. Kisha pas një pritje, jo rregulloren pritën e para, po ballin tjetë komunës Suharekës. Ta dim që është e jonja për komunën tonë. Edhe diçka shumë mirë e ceki në drejt doktori, që të është mjeku, stomatologë edhe lokopedi. Unë kishna pas dëshirë edhe këto të jenë prezent këtë rregullore. Faleminderit, nuk kem Alban, jo kida 2 minuta replik. Për fjallën, doktor, si pas te për vjen që nësë me pas debat, shka të vjen këtu me hecë. Nëse ti po thu çdo rregullore që t'jen ata ka ekzistuar rregullore, pse ka pas nevojë më mundu me bëni tjetër? Jo, ti po thu s'ka nevojë me debatu rreth në rregullore, kur shka t'jen në rregullore duhet me shku për para. Na nuk ka që jemi të bë politika këtu dhe në pashëngu mirë debatin, do me thonë na përshëndetëm në iniciativë tillë dhe une deklarova hapta se do ta votoj se substancë më do mirë. Na e patëm disa vrejtje teknike, edhe nuk ka që bënëm politikë, për kuna zej politika në favorin e ju ishte, se për kraum, po, si pas parimit tanë, për vjen që nuk ka pas nevojë më nxarë hiç kjo rregullore. U kanë të tepërm. Faleminderit Alban, nuk kemi diskutues tjerë. Qesëm votim, kush është për aprovimin e kësaj rregullore? Nxi. Nisë për. Kemi kundër? 2. Kem abstenime? Jo. Me 23 votra për, 2 kundër dhe asnjë abstenim, miratohet pika e 4. Faleminderit. Fillojmë me pikën e 5. Pyetje përgjigje. Vesh një sekond, shkoj me ran të registroj sefte doktor Shefket Kulgeci. Përshëndetje edhe një herë. Jemi të gjithë dëshmitarë të festave tona shtetërore, 13 qershori, 28 nëntori, në ditën e shkrimit, pavarësisë gjitha. E kam një sugjerim për qytetarëve, festën e fundit që patëm 13 qershorin, ishmi të vërrezat e dëshmorëve që ju vizojmë si tradicionalisht gjithmonë, edhe më burrim me ato vërreza, falë sigurisht gjakë tyre dhe gjithë tjerëve, jemi këtu. Me sugjeruan disa qytetarë, disa shokë që informimi nuk është i duhur për vendodhjen e vërrezave të dëshmorëve. Edhe e pëlqeva, më rastisi shumë e mirë, që të qitet të obligohet qeveria komunale, kryetari në radhë parë, qeveria komunale të vendosë një tabel të rruga kryesore, të shkolla fillore, 7 marsja, le të analizojnë ku është masë mirë, një tabel mjaft e mirë, që të çdo qytetar, na e dim ku janë vërrezat, po dikush që vjen në qytet, kur të shah tabel me shigjet, me orientim sa metra larg, që të shkojnë, le të vizitojnë ato vërreza edhe jashtë festave tona shtetërore. Domethënë, ai sugjerimi qytetar shumë më pëlqej, edhe shumë më vën, nuk është iniciativë ime, nuk duhet ta marr për veti se më të vërtet qytetarët e thanë ata, edhe jam i obliguar me paraqitur që
në të ardhmen me bo një tabel orientuese, po jo një tabel shkeshko, kam dëshirë një tabel mjaft mirë dhe të qëndrueshme që të qëndrojnë gjatë ajo aty. Domthonë mos të kursej as mjete as në kohë. Nuk kjo është pyetja ime për këtë seancë. Faleminderit, shef këtë ngeci. Fjala për Bashkim Drejtës. Faleminderit Kërsos. Kam një pyetje për drejtorinë e urbanizmit. Dashja me ditë më informu sa letë në ndërtimit janë lëshu për këtë vit deri tash, edhe sa kërkesa kanë qenë deri tani. Nëse s'ka mundësi sot bën mbledhjen e ardhshme. Në 2 është një shqetësim për në zonën industriale në Shirok. Kanë filluar aty të zhënu shumë fabrika, po ka filluar edhe ndotja e ambientit. A janë të marrë masa, drejtoria e inspeksionit apo komuna, a të marrë masa në lidhje me ato fabrika që s'kanë filtra? Në këto 2 pyetje kam. Faleminderit Bashkim. Arbrim Bosha. Përshëndetje nderuar kryesus, nderuar kryetor, përshëndetje asambleista, drejtor, zyrtar për media, OSBE dhe gjithë pranishëm. Pyetja është për nderuarin drejtorin të arsimit zotri Remzi Betyqi. Sa është numri i regjistruar i nxënësve në klasë të 10 dhe sa paralele janë? Do thotë sipas udhëzimit administrativ, duhet që në gjimnazin jetare të panohen 30% nxënësa në klasë të 10, pastaj në shkollën teknike sekondare ose 35% dhe 35% në shkollën profesionale Shirok Abdel Ramaj. Dhe apo përputhen, domethënë përqindja me numrin e regjistruar në paralele. Faleminderit. Me shta kry me doktorin mas pari, me ta borç, edhe mu më përqej shumë, domethënë për me pas, tash të këqyrë me këto shenjë, domethënë me të nderin sinjalizimet që bëhat, është mirë edhe për emergjencë, ka thonë një djalë, domethënë edhe për ato është mirë me qitë disa vende, domethënë në natën më vrejt, ka është emergjencë spedin, kjo është shumë pyetje me vend, edhe pyeti Bashkim Drejtës. Është mirë, domethënë, po jo dini Ballkani sa ka funksionuar, sa problemet i ka bën, sa të bën probleme, po të qyjmë shumë e bën, të dëgjojmë inspektorët me qyr çat fabrika, domethënë janë ndotës të ambientit. Po mos shkojmë tash fillim për njëra sa kanë nisë me punuar me golfat, po din të japin hapësirë pak. A për këtë pyetjen që e veti Albrimin e të jep përgjigje drejtori i arsimit, mos e çon ashtu prezant. Drejtori i arsimit, Remzi Betyqi. Përshëndetje për gjithë. Zoti Basha Berisha juaj, ajo pyetja juaj që ishte në interes juaj, po mendoja në interes të gjithëve, ne kemi pasur 970 nxënës semi-maturant. Dhe planifikimin që e kemi bërë ashtu dhe më 30% nxënësve të regjistrohen në gjimnaz dhe pjesa tjetër të regjistrohen në arsimin profesional. Dhe tani në regjistrim për këtë afat janë paraqitur gjithsesi 740 nxënës, që do të thotë se dikun parafërsisht nga 200 nxënës më pak se sa që kanë qenë në klasë të 9-ta. Po presim që në afatin e gushtin të regjistrohen ose të paraqiten edhe nxënësit të tjerë. Për momentin janë formuar 10 paralele në gjimnaz, po them 10 me minus 12 nxënës paralele në 10, bazuar në kriteret e konkursit të Ministrisë së Arsimit. Ndërsa në shkollat e mesme profesionale parafërsisht janë formuar nga 10 klasë, po megjithatë atje na mungon ende edhe më tutje numri i nxënësve për kompletimin e klasëve. Atë kriter që ne kemi vlerësuar dhe që është një kriter dhe bazuar në udhëzimet administrative jemi duke zbatuar. Faleminderit, drejtor. Jeton Rakashi.
Edhe ne përshëndetje për gjithë. Kryetar, kohët e fundit kemi pas vështrime në disa pjesë qytetit edhe të fshatra. Në një pjesë edhe ka pas edhe breshër dhe janë dëmtu kulturë besore. Po ashtu edhe vështrimet cilat kanë ndodhur në shtëpiat që përmenda pak më parë në rrugë të Sharit. A ka ndodhur komuna me fond veçantë për kompensimin e këtyre dëmeve? Në një pyetja dytë shkon për drejtorin e arsimit. Drejtor, niveli i përqindjes në testin e maturës të shkollës së Rasi ka qenë mjaft dëshpërues. Që sa kohë po përballet kjo shkollë me kësi probleme të tilla, unë para disa vite fol për numrin e madh mungesave. Aty në shkollë e bërë shumë investime, si infrastrukturë, si laboratorë, si në gjithçka. Ku është problemi që ndonë kërëzdo ka që dopë, dhe pse që sa kohë e shkollë është patjetër shkollë. Dhe pyetja tretë, kryetar, edhe të jetë çdo ditë kalon atë rruga në Shirok, kur do më kry. Definitivisht, une jam për me lavdu komunitetin që për jeton aty qysh ka mujtë me dëru ka shumë. Yes, është dhe du s'ta votu që e afër teje, që dy mas pari, kolega jëtë asemblejist, unë që më votu me një arsye. Na kemi thonë me qu në komision, në drejtorit financa, masa në e marrë të na. Absolutisht. Le të përgjigjet në gjatë për këtë punë mas mirë se. Po. Faleminderit. Kjo e pyetja. Faleminderit asamblesë. Do, veç lutem, se i me ta bosh bëshim diçka. E 2 vjetë që kanë qenë qeverisë aktuale pëse s'ke bërë kërkesë atërë për me... Sokolia si qytetar, grupet parlamentar, kryetari i partisë tane. Sa për informat, nështë edhe për asamblisa tjerë, domethënë gjatë vështrimeve të fundit që kena pas sidomos natën e Bajramit, është kanë problem të fillojmë pe Gelancës, u kanë Tërnja, u kanë Leshani, u kanë lagja Kizrë Ngerikoc, është kanë rruga Reçanit, është kanë Samadragja, është kanë Dobërdelani, edhe u kanë lagja Buzhve në Budakov. Masa ke marrë për një herë, edhe jam të marrë masa në fshatin Samadragj, për shkak se një rrugë kishte depërtuar dhe ka çu për një herë sikur domethënë ka botë pa kalueshme atë rrugë, njëjtë probleme kena pas edhe në Dobërdelan. E dhe tash kom pa një kërkesë, një nan me 30.000 në rrugë të Reçanit ka bërë kërkesë, ka shku komisioni, nuk di sa ka bërë vlerësimin, domethënë që ka hiu në podrom, po në rrugë të Reçanit nuk ka hiu vetëm në një shtëpi, po ka hiu shumë shtëpia, që ka hiu edhe në Tërnje, edhe në Gelancë, edhe në Gjinocë, edhe shumë vende. Momentarisht e kena pas një kërkesë, a për breshën, nuk di se më kanë dhënë informata drejtori i bujqësisë, nështë ka ra breshën çdo 2 ditë. Po, çdo 2 ditë nështë ka ra, mirë po është komisioni, ka mësi me dalë me qërë vlerësimet, është fondi emergjent, që e fond që është i parapanë për shtë punë, mirë po deri tash unë se a di 2 kërkesa kanë marrë për shkak të ujit që ka depërtuar për podruma disa shtëpive. Disa i na kanë edhe vetë, domethënë, ka pas me të vërtetë, nështë ka prishur rëndi edhe mobile dhe shkeq që ka pas marrë aty. Kjo është pyetja jam, përgjigjja jam, a përgjigjen tjetër e morr përsipër drejtori, më përgjigj se ndokat kjo një pyetje për drejtorin e arsimit. Edhe të rruga në Shirok. Që ja na i mundue, mi thonë kësaj pune, po çfarë sa kem pas mundësi kem dhënë. Çat firmë të ngratën, ja na e kena qitë në 2 gojë jam mësuj zot. E kem shti edhe shumë kanale me hapur, domethënë se na s'kem pas mundësi me ndihmu për shkak se kem pas vibujtore, s'kem gjetë metodë, s'kem mundësi. Shkruaj paskon shkruaj para me kutimin, për ne kisha marrë një vendim mos vetë kërkon me ndihmue. Pasi që ka rritë, domethënë me bë edhe hapjen e kanale, domethënë edhe për rrymë, edhe të kekut, edhe të posa, poseta, edhe kanë dalë shumë punë pa parapane, mirë po besoj që ka fundi javës, mos tham 100%, besoj që ka bë bogati edhe ka me fillue edhe 2 traka tjera, mas në jesin trotuaret, kem probleme me trotuaret, hapësia është e vogël, në shkojnë me zvoglu, me qitë kupza, gura, ona që kanë njerë me prej kamioni me së pas probleme, edhe në jetë largimi i shtyllav të rrymës bashkëpunim me kekun edhe me këto organe tjera që po besoj që ka fund javës, eventualisht javën tjetër, shumë kanë dhënë informata, unë besoj që ka më kry shumica, masa i vazhdoj me trotuarët me punë që ka me. Po s'kem mundësi me bëna më shumë, nuk është kontratë e komunës, po më konë kontratë e komunës ka njerë kur
Është që kur nuk don me hec s'des, kryesor është kry problemi, drenazhimi është kry, ujit që bjen në kalim, nuk ka me ndodhë, domethënë më mbledh uji aty, ka dalë poshtë, po tash t'i qyem tek ku duan gjitha sanimet, po besoj që tek ai pasmeti, unë besoj që afërsisht më stan kështu 100% po ka më kry. Zotë Rëkaçi, po jap përgjigje në pyetjen tuaj. Ju e keni në dieni që në shkollën në Suharekë ekzistojnë 3 shkolla të mesme. Është shumë e qartë që në gjimnaz shkojnë elita e nxënësve. Në shkollën e mesme profesionale në Shirok shkojnë nxënësit që janë pak a shumë edhe aty një pjesë e nxënësve që janë në kuadër të asaj elitës së nxënësve. Në shkollën e mesme Skënder Luarasi, gjithsesi ajo shkollë teknike, në përgjithësi orientohen nxënësit që mendojnë për me dalë për një herë në tregun e punës. Dhe aty kemi profile të tilla si për shembull saldus, ose instalues ujit, ose kemi instalues të nxjemjes qendrore për punës metali, instalues i rrymës elektrike, ose rroba qepsi, dhe krejt aty parafërsisht ne i kemi një 3-4 klasë, ose 20% të klasëve që regjistrohen në klasën e 10 që janë nxënës elit. Siç është për shembull arkitektura, ose informatika, apo ndërtimtaria. Një çështje tjetër që është që e ul suksesin e testit të maturës në shkollat e mesme profesionale, janë një numër i vogël i shkollave të mesme profesionale që janë të licencuar edhe për mbajtjen e arsimit për të rritur. Dhe për momentin, për në këtë vit, po them se kanë qenë 8.3% të nxënësve të mësimit për të rritur që kanë marrë pjesë në testin e maturës. Plan programi i nxënësve të mësimit në përgjithësi të shkollat e mesme profesionale me gjimnazë ndryshon shumë, ndërsa kërkesat për vlerësim janë të njëjta. Në matematikë, për shembull, në shkollën e mesme profesionale edhe në teknik i mbajnë 2 orë matematik ose 2 orë gjuhë shqipe, e mos flasim për lantjera, ndërsa në gjimnaz i mbajnë 4 orë ose 5 orë matematik dhe gjuhë shqipe. Që do të thotë se nxënësit të shkollave profesionale parafërsisht nuk mund kurse të jenë barabartë me gjimnaz. Mirë po, është menduar që në shkollat profesionale ata nxënës që shkojnë në profile për studime do më dha mundësi edhe atyne. Këtu fatkeqësisht po hyn, nuk ju ndalohet edhe atyne që është instaluesi i ujit ose përpunuesi i metalit që nuk e kanë atë kapacitet për me arritë suksesin çfarë ne dëshirojmë. Kjo është krejt ajo që është përgjigja, nuk jemi të kënaqur me rezultatet. Gjë normale që i kanë të gjitha pajisjet i kanë përgjithësisht, të gjitha po kanë pajisjet, po qëllimi i shkollës profesionale është pajisja me kompetencat mjaftueshme të nxënësve për orientim në tregun e punës në momenti kur ata përfundojnë shkollën e mesme profesionale. Po, për drejtor, ne kemi shpall 2 konkurse. Në konkursin e parë nuk ka shplisuar kriteri kandidatëve që kanë konkuruar, edhe konkursi i dytë ka përfunduar në javën e kaluar, është lajmëruar vetëm një kandidat edhe ai nuk ka qenë i përgjegjshëm me dokumente, i ka munguar licenca, kështu që ne po përfundojmë procedurën e pranimit të drejtorëve tjera dhe po mendoj që mana 2-3 ditë do të hapet konkursi edhe për shkollën e mesme teknike. Dardan Berisha. Përshëndetje edhe një. Konkretisht kam 2 pyetje. Disa seanca më parë, kolegu Orlind ka kërkuar edhe për drejtori i kulturës së sportit. Kemi kërkuar një interpretim ligjor për hapjen ose themelimin e teatrit në komunën tonë. Konkretisht, deri ku kanë shkuar procedurat ligjore për themelimin e teatrit. Dhe pyetja dytë shkon për drejtorin e bujqësisë, sa sera i keni montuar deri tani dhe po du me ditë çfarë kulturash bujqësore mund të mbjellim këtë sezon verës. Beq. Ja ta e përgjigje. Faleminderit. Përshëndes të gjithë asambleist,
musafir, drejtor, kolegë që jemi këtu, kryetari juve, kryesues, është e vërtet që ne kemi marrë një kërkesë prej nisëtarëve të formimit të teatrit, edhe unë ata kom drejtuar drejt për drejti, se vetë si drejtorisë kom mujtë me dha përgjigje, kom lyp përgjigjen të zyra ligjore, edhe zyra ligjore e ka dhënë interpretimin dhe e kanë marrë përgjigjen ata, që këtu nënë si komunë nuk kemi drejt me formu ata pa formu një grup punus prej qeverisë lartë atje, drejt për drejti prej kulturës ata e formojnë, edhe pikë spari njerë për momentin edhe me këshyrë drejt për drejti, kushtet të cilat kërkohen për më formu teatri është mas pari objekti nuk ekziston, e dyta duhet me qenë një kriter tjetë që duhet me qenë mas pafi 10 profesionalist të kryem fakultetin që e kanë për atër dhe përndaj për në drejt për zërë ju kemi drejtu edhe ati grupi që duhet me lyp të drejten prej Ministrisë e Kulturës dhe Prishtinës. Kështu që ta e kanë marrë përgjigjen, na nuk jemi absolut kundra asaj përformimin, por duhet me pas drejt për zërë i ligji atë që ka lejon. Ka shkum. Faleminderit drejtor, na kemi edhe një përgjigje nga zyrtari ligjor, cilët që kemi dhënë në shkrim. Unë Faleminderit kryesues, vërtet janë paraqit dy kërkesa në adresë të Kuvendit, po mendoj që hapi i fundit është vendimi i mërama është i Kuvendit për themelimin e teatrit të qytetit. Paraprakesh këto procedura dhe këto iniciativa duhet të inicojnë Drejtoria për Kulturën e Sport, konform ligjit për teatrin dhe rregullorës 4/2015 që përcakton kushtet dhe kriteret për themelimin e teatrit të qytetit. Kërkesa e parë që është kthy përgjigje nga kryesuesi i Kuvendit iniciatorëve për themelimin e teatrit ka qenë në datës 16 prill 2018 dhe kërkesa e dytë që është drezuar Drejtorisë për Kulturën dhe Sport për me vazhdu procedurat sipas procesit të kryesuesit të Kuvendit ka qenë 14/5/2018. Drejtori përmend disa kriterë që duhet i përmbush komuna, nuk e di edhe nga ka objekte komuna për me ndërtuar, po më tepër me themelu teatrin e qytetit, a ka staf mjaftueshëm, a ka buxhet mjaftueshëm dhe a ka planifikuar buxhet për vitin 2019 që të bëhet themelimi i teatrit të qytetit. Janë disa procedura bukur shumë të mundimshme, mirë po pa e marrë pëlqimin nga Ministria e Kulturës, Rinjë dhe Sport, që është një komision prej 3 anëtarëve i cili e vlerëson se ai plotson kushtet dhe kriteret. Komuna Suharekë që ta themelon teatrin e qytetit, Kuvendi Komunës nuk mund të merr vendim për me themeluar teatrin. Domthonë, Kuvendi është organi i fundit që merr vendimin për themelimin e teatrit. Kështu që nuk e di deri ku ka shkuar kjo procedurë, edhe nuk di a kanë planifikuar buxhet, a është planifikuar ai objekt, a është planifikuar stafi, është këshilli drejtues, janë aktorët, janë gjithë këto që është në kuadër të kompetencës kryetarit që t'i bën gjitha këto. Faleminderit. Alban Berisha. Alban? Për sera, po, unë kryetari. Pse kryetari? Mirë. Unë se kam informata, ajo më interesua për këtë punë, dhe i tash nuk ka pasur asnjë ankesë, domethënë këtë vit dhe i tash është për ta sira vetëm 5 ari, po për 5 ari është problem, se s'po konkurrojshin 5 ari, po kishin çfarë këtë kanë një orë dhe gjysmë me marr. Tash është shpallur konkursi dytë, domethënë për me plotësuar ato te ku ka ardhur nuk mund me ditë, po herën e parë po ju them se nuk ka pas ankesa. Nuk ka pas ankesa për ndamin e serave dhe Dardan. Çfarë kultura millen, serat dihen për çka janë. Po, ato mund serat përdoren 2 fazë, se 2 herë i zon. 2 herë i zon, më sigale. Por realisht nëse ashtu i vjen që këtë vit kanë ndërtuar të gjitha. Se kanë jo veç ato mund në shtator më mbjell, është në një fazë shtator që mbjellen në ngushtë. Unë Alban Berisha. Kështu, që ata në seancat e para ka pas një shqetësim këtu për njënit për kolegëve asambleist për punën
autobusa, domethënë gjatë ditës që qarkullojnë nëpër qytetin e Suharekës. Po tani mas asaj pyetje domethënë është formu këshilli për siguri bashkësi lokale, që është ky këshilli domethënë që mendoj që në domenin e vet do të më pas edhe këtë punë. Deshta me ditë u marrë mos deri tani, edhe nëse s'u marr kisha rekomanduar që domethënë mu marr me këtë rast se me të vërtet kështu cenohet domethënë siguria e qytetarëve, pasi që nalën shumë vena, minimumi janë diku 10 pika që nalën që nuk janë destinuar për më nalë autobusat, ecin shumë ka dalë edhe mundësia te kalimit për veturave është e madhe, gjë e cila mund me shkaktu lëndim trupor ose dete më e keqa në qytet. Ki plotësisht drejt. Domethënë se derisa s'ka të caktuar me rregullore, nuk ka të caktuar në stacion, është në stacion, është vetëm te shtëpia e kulturës që po ndërtohet tash, tërkun nuk ka. Ki plotësisht drejt tu e kem prezant të drejtoreshën, besoj se drejtoresha do të më fillu me marr masat për një herë me drejtorin e inspeksionit që ka. Po pyetje me vend edhe unë juftoj për të hënën në orën 1 kem debat publik për qendrën e qytetit. Është mirë më ardh gjithë ju edhe me dhon kontributin juaj, çka do të bëjmë me këtë qendër, çfarë programi të përdorim, çka të bëjmë, aty mos ne mujm janë parapanë edhe në stacionet ku kanë më bë. Kështu që pyetje shumë me vend, edhe mu unë e kum pa disa vend, të mos të benofi është e pamushmëruar, po gati çdo 50 metra nalet. Pyetje me vend, drejtori që ashtu besoj që ka më fillu për një herë me marr masa edhe me inspeksionin. Lërdën ata shtoj edhe pak. Gëzim Kryziu? Po, gëzimin e kemi gjithë mësë në me. Unë dua të rritin një shqetësim qytetarë dhe timin personal, do të thotë në përgjithë rrugët e qytetit të Tiranë nuk ka shenja komunikacioni. Nuk ka shenja. Nëse nuk ka buxhet mjaftueshëm, sidomos është problemi për shembull te rruga ku ka shtëpinë Albani, edhe një rrugë përmi Albanit te stacioni policisë, vetëm që t'javë kanë ndodhur 3 aksidente. Edhe që kanë ndodhur aksidentet kanë dalë fajtor këta që s'janë fajtor. Jo, me këshyr, vetëm pak Alban, me këshyr rregullën e krahit djathtë që shtu i bie. Që të gjitha rrugët që degëzohen nga rruga Reçanit, që vinë rrugën kryesore, kur do aksidenti, ai ka përparësi që në krahin e djathtë, aty ata s'kitoj pa. Jo, ata që përqin të ato shkolla gjence kanë. Edhe do të kërkoj të gjitha rrugë që vinë prej që të degëzimet që po bëhen, më qitë kanë i shaj stop që s'kushton kur gja. Asnjëna s'ka, në këtë qytetin s'ka, por sidomos që aty, bile para 2-3 vjetë ka unë vjetën ajo agja i Naser, Selimit, njëti në rast që shtu ka dalë ato mjeti ku po takohet ka ikë në borë ka myt njëri. Faleminderit, nuk kemi tjetër, me kaq edhe shpallit të mbyllur seancën për sot, faleminderit.